Mirë mëngjes, po si jeni zgjuar, more yje. Mëngjes, moj... Cubi, thuaj edhe një herë se nuk u dëgjova. Cubi. Thuaj edhe një herë, ta thot Cubi edhe një herë se nuk u dëgjua. Mirëmëngjes. Cubi. O po dilët, o ti gozdin nga divana, a që vogël sa është kemi mbrapa. Dhe e të shkrirë mbrapa atje. Thuaj të dali. Cubi. O Cubi. Cubi të përshëndesim, mund të bëjmë një lidhje me Skype? Ja. Kjo është për Cubin. Nice duket. Shiko. Bravo. Po i ka mëngjesi këto. I ka. Shiko, ne habiteshim gjithmonë, thonim si vjen Cubi në orar, si është Cubi kaq e përpik, si është Cubi personi i parë që vjen këtu, hap më CN në merr çelçat. E morëm sysh më shumë e morëm sysh. Edhe ka thënë që fillim sezoni, ore më jepni se nuk po gjej dot hudra, se nga që nuk i konsumon hudra. Më jepni një kokër hudra. Po nuk është faji i Cubit që vënohet asnjëherë. Faji gjithmonë është i makinës i parkohet përballë Cubit dhe i zë rrugën. Bravo, kshu mendoj unë. Por ishte totalisht një lojë realizuar nga ajo se një lojë do ta bënte një ditë, duke i kërkuar çdo ditë bëj diçka, bëj diçka, po e bëj sot, tha. Po tani ne e presim të vi. Unë sa do kamuflova çik, jo po baluko, jo po topuz, jo po gjëra, nuk hajde prasin. Dhe jo, po më e keqja është që ajo tani na thot ne po mësoni dhe pa mua, se si dihet kur, e kupton? Ok, jo, isha mësuar me idenë për ta thënë ti këtë gjë, mësuar. Po unë e thash sa e thash, s'më dëgjoj njëri, nuk më mori njëri, seriozisht. Kisha mësuar veten këshu me idenë që tham do thotë rej këtë. Pa, pra, këshu që. Edhe me Cubin këshu me reshe veç së mësim. Gjithë se si, ledzoj edhe një skaletë në Cubin. Hidhe një sy skaletë se ideja është që çka do ndodhi nëse mua një ditë për shembull më bllokojnë makinën siç ja kanë bllokuar Cubit sot? Nuk ka gjë, mo ti vazhdo. S'ka gjë. Unë mos di fare. Ja ditën tjetër nuk ndihet mungesa ime, apo dhe mua do nxirrni këtu në Led Wall si. Po ti s'ke një foto kaq të bukur, nuk ke një foto kaq të bukur sa Cubit. S'kam, unë të gjitha fotot në fakt i kam në dyja. Era parë që po. Era parë që zemrën tek ajo foto e ka bër pak si ftua. Po, e ka lënë gjysmën e djath të zemrës e ka futur mbi tjetrën. Ka mbi vendosje. E ka bërë ka bërë bypass. Po mirë, gjithsesi, sot ishte një kohë tipike nga këto që kishe vështirësi për dalë nga shtëpia, jo po alarmi, jo po trafiku, kishte nisur trafiku që në 5 e gjysmë më rrezik po, që njerëzit në përpunë dhe lagështirë pafund në autostradë dhe në rrugë. Gjithsesi, njerëzit do të dalin, po të kenë kujdes kur ecin rrugës. Hajt, me të rezishkon në përpunë, se nuk do të gjej gjë. Nëse shkon 2-3 minuta me vonesë. Jo, nuk i gjen gjë. Unë thjesht u habita në fakt kur po vija, sepse kishte shumë trafik, shumë lëvizje, siç e thëdhe ti dhe ishte shumë habitshme në fakt. Por punojnë njerëzit. Punojnë njerëzit, nuk punojnë vetëm ne. Edhe ne themi kush zgjohet kaq herët në mëngjes. Jo, u zgjohen të gjithë kaq herët në mëngjes. Prandaj edhe ne kemi këtë shikueshmëri dhe këtë. Ki kujdes kur flet, domethënë se ke njerëz që edhe mund të shkojnë. Ke ata 10 që hipin te autobusi? Jo, janë më shumë se 10 që hipin në autobus, janë më shumë se ata që mendojmë ne se edhe të tjerë që zdalin janë zgjuar se bëjnë gati për punë dhe e shohin që edhe ne jemi live këtu, se të gjitha gjërat i bëjmë live. Po, patjetër. Live mund të bëjmë ndonjë vertikale, nuk e kemi problem nëse hyjmë vertikale apo jo. Apo nëse heqim në kohë reale etiketat nga veshjet tona, apo nëse ko reale ne rregullojmë karficat në flokët tanë. Me fundi pi, me fundi pi. Po si qëngë këtë heq. Njërën e hoqa direkt, pam, pam. Pra, ua, se me këshu, nuk e di. Ua, po më kujtoni, ha? Ua, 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 si për kujtimore sot. Ca pika shiu, rëm di qelë që nëmë përty se së ndiva. Me rupe shafër dhe kështë e për. Këtë i ke këtë të babit? Po pëse që ke lodhur ka shumë sot? Këtë në fakt e amora Rokit. Rokit? Ma dha Rokit se mu bë pis bluza që kisha dhe amora Rokit këtë. Falem diri që mi hoqe... U futa makinës? Kisha probleme me makinën e të vetë? Halë i më i madhë ishte se mos nuk vije ti. E kupton? Edhe e humba fare dhe mëra bluzën tokë. U orientove ti. Nuk ri dos këy pa mua. Mirëmëngjes bora. Imagjinoj. Edhe ditën që ne nuk takohemi. Po. Energjia jonë është e frikshme. Kot, pa lidhje tani neve të dyja, që si jemi fare takuar, jo po thon ditën ti, ditë të tjera që jo po këtë kanë me llaf, jo po kështu more fare, fare. Ore fare, ne jetojmë kështu dhe skajmë skaj. Unë jetoj fare në Tiranë një herë, vi nga fshati. Po hën
njëherë. A ishte vërtet rruga me lagështirë shumë? Ishte, po. Po. Ishte dhe shumë trafik. Trafik, po. E çuditshme sot, ka pasur shumë vërtet. Po. Ka që herët njerëzit? Do më thënë herët. Herët jo për orarin e transmitimit, herët do më thënë kur zgjohet bora. Po. Kur zgjohet bora. Që në 50 gjysmë. Më shumë vëllaje. Pse? Të bëj telefonata, të bëj call center në mëngjes. Por jo bora tani na lëra atë shky call center që më mëngjes. Po na tregot vërtetën tani se çfarë ndodhi makinës. Ishte bllokuar te rruga tek e kishin zënë. Ma kishin zënë vendin. Numrin e telefonit aty. Fare me asgjë, bjer, zgjova gjithë pallatin. E si ndodhi pastaj? Si ndodhi, u zgjua, ai tjetri erdhi po. A të kërkoj falje të pak? Oh, po, falje. Më falje të pipa. Po, vazhdo, dashur, vazhdo. Sa po na vjen një mesazh nga një mësuese nga një pedagoge, Alketa Ipeku, që thotë: "Mirëmëngjesi. Njerëzit ju ndjekin dhe para se të ikin në punë, një përshëndes." Oh, falem, përshëndesim shumë edhe ne. Të përshëndesim me këtë zemër tonë. Ditë të mbar, se të kesh të bësh punën me fëmijë prej shumë vitesh, do të ka vështirësinë e vet pa diskutim. Faleminderit shumë që na ndjek, të puthim fort. Qëndro, se edhe në vazhdim, deri sa të filloj mësimi, në kap, diku deri nga ora 8. Kur fillon mësimi, se kemi haruar, ne? Në 8. Edhe në mësim, në shuaj live stream, të avej telefon. Në 8 është ora e parë. E më mirë, le shkojnë qikë zysha sot me mëne, së shkojnë. Kemi të ftuar interesant, sot që gjithë, letë në ndjekin. Ne o kemi ditë gocash, o kemi ditë qumë, shu të mesme, nuk e kemi probleme me pas. Po pse këtë ditë në këshu bora sot? Me ditë qumë? Po. Po më në thamë, si është jetë vetë me... Apo më mërzit të rej edhe... Po njerë thamë, ta mbajmë balancën dhe nga unë, e kuptonë. A ma në rej se qëfar nuk po të gjojmë tani me këto qunat? Po. Jo, ne po flasin për balancën e studio. E po, për balancën, nga balancën fillojnë gjitha gjërat, se si fillojnë. Nga balancën, anon të shurë. Fillon të kërkosh balancën. Nga balancën... E dhe kërkon më shumë se shduhet pas dhe, o, pikën shumë balancën. Jo, qiko, në teori jeni shumë mirë. Jemi. Edhe në tregim jeni shumë mirë. Edhe në ese ke pasur 10. Kemi lezuar prava. A, ese ti ke pasur 10. Po. Po në them qo me video. Po. Dakor. Se erdhe tani në studio. A, pse mua po prisit. Po, pa tjetër, se unë nuk mund të qesh dot, për nuk qesh e ti e para. Jo, këte dimë. Edhe dy shoca, edhe dy shoca, për që qa. Për që qa, video. Video. That's what I love. Ti provoj njerë të apurur në pëzpunojnë. Shif qik me lezet kush është mbraba. Përdor kamerën për të parë nëse keni një gjë në dhëmbë. O, po. O, ba. E bëjmë edhe në këtë. Shive një pak të. One night spot? One night stand. Ku me stand? Ku me nëzë, se kuptoj. Ta shi. O, është një telenovel, turke. Provuar. Alright, thick gloves. Thick and dark. Bravo. E gjithi balancën edhe kjo. Mas. Avash, opa. Ups, ta një dimë. Telefoni rrë. Bravo. Dush me kape. Opa, bravo, bisha. Ikte një. Bravo, Gjyshi, shumërime për ty! Bravo! El profesore! Ua, fikjore! Duke që është herë në parë njëtë që është rrëtë. Jo ka i shumë balansën, jo! Nga që këte përpunimi shumë të mirë për ndaj. Bravo! U prish balansën! Bravo, me kohë. Ku e kështë gjithur atë qarë? Unë me atë i dhe drejnë gjithi. Do të gjesh balansën ti, por jo që shtë duhet me gjithë balansën. Pres ty për videot. Ria ty, se je mirë. Qëpar ka tu? Kjo nuk është për gjesh. Thjesht është për të regu talentin e kështë unë. Po e bëjnë me vërtej këtu efekt e këta? Po, gjitha. Ajo se kësë anë i gjibë i dhe onë. Fiks. Bëja ti bora. Fiks nëja, po të gjëva du një majtë rrë vetatë. O, komisioni. Ja, shisa bugur. Bravo. Një se drejti. Bravo.
dashur e që po të gjojmë shumë që dira. Ja, shikon? Nuk të zonë robë të gjësoj formular. Në pikëtje të më dha. Oh, wow, look, a robin. Lovely. Çfarë ishte ai se të zëriu? I gutulla. I gëciti pak se e dje. Par dje. Par dje. Par dje. Bo, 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 bo. Maruana? Kthejmë i te i këtosim dhe njërë do. U bëgati ojo tani, do në të qifte e film qëtë. Po, po, ajde është qimë dhe në të qifte e film. Po, ishin si të bukra sa. E, pra, ashtu, ha? Po, e kështë ndryshuar dorën, qëtë që ka ndodhur me ty? E ndryshova dorën. Si ka mundësi. Gjithmonë e ndryshoj dorën. A mund të zjasim edhe pak? Ti zjasim? Po. Do nesër të cilë diku të 20 minuta. Këto, këto të sotmet, nuk zjatën dhe në qikë? Nuk e streqojmë dhe pak. Nuk kam si jatë. Se prishet balance, e për gjë. Po të në tova ta zjeroj, dhe më thëmë. Po, me shpirë dhe dorim të shikonim dhe njëre të vijë. Jo, doja të shikojë me vëmëndje, do me thënë, a arriti të gjendë e balancën apo jo? Po, edhe ashtu e rëzuar punimi, balanci ishte. Jo, po rëzua në një anë. A, po si të rëzohet? Po prish balanca. Gjithmonë në një anë rëzohet. O? A e titu. Jo, re. Më falë, me pse dinim dryshë? Po pra. Ti në thyve në shkatrove që i balancën që kemi pasru në kokë, deri dani, në pas kemi qënë, së pas kemi qënë të balancuar. E keni kujtuar si busull. Po, vazhdojmë. Po, e vërtet. Po e ktheni Shqipërinë në Ruandë. Opozita blokon Komisionin e Sigurisë. Noka i zë vendin Nasip Nachos. Nasip Nacho. Ore, ku kanë qenë gjithë këto ko? Nacho a me Noko? Nacho, po. Nacho. Macho. A i tjetëri para ca ditësht, po. A i bërë të sandit, Petri Basi. A i Petro Koci. Petro Koci, po, bravo. Po, bravo. Po bëhen këta ropt? Apo vazhdojnë të marri rogën, pak rëndësika se ku janë? Liri të mësyrë të rëmë. Nasip Nacho. Qiko, gjithmonë. Më duket si në përëndrat e mija. Bëjtë e shumë Gersoni. Nilson. Kësha para 10 vite që i shëtë gjuarin. Më kujtua një shoku im që të është Nilson Gersoni, në përshëndër ndaj. Pa. Êshtë i famë shumë shumë tani. Lenzon Libra, jep men. Po, po. E kam suar? E shëritur, po. Kam suar të shkruaj, po. E shëritur gjithmonë. Kam suar dhe të Nilson. Dhe si po thonim, po e këtheni Shqipëri në Ruandë. Ruandë. Po Shqipëria po këthet vërtet në Ruandë, nuk është është hiperbolike. Nga që po vinë në fakt... Ma dje ne më falë, në përdiqëmërije kemi dhe si shpreje. Jemi bërë si Bangladesh. Po, po... Po me më në Ruanda me Bangladesh, aty janë. Po, mirë janë. Po, le të themi, po. Ka zona në... Jo në Shqipëri, po në Tiranë, zdo mësë, po po futët... Ka për që i kërgullë që i këpucë. Ajo e pasë ka një gjë për të futu në kokën time. A bashkë njëse ka rrath njërë, kam kokën time, unë dhe noka e zë vendin Nasip Nachos. Kjo noka është gjitha ndej, bën gjithë të gjërë, bën zhurëm gjitha ndej. Êshtë me gjinse firmato, pra ndaj? Po. Frimato. Frimato, dakord. Frimato. Hoqë i dorë nga ty muese në parlament, tani zë vendin ati kjetrit. Kanjëllat. Kanjëllat, po kaluan ato, me këshu. Do me thënë, qiko, po ta shikosh pak me vëmëndia, i se duke cikur po kaluan disa sfida. Po. E kaloj të parën me sukses. Po. Jo, jo, aty është... Ingridi duart lartë, ishte regull. E kaloj të dytën atë me... Kangjell. Nuk. E është dyta jo? E kangjellave? E dyta. Ishte dyta se... Ajo është sfida vërtet, po të mos kalon të atë, të e treta nuk më brinde. Se po të mbule aty. Me këto veprime me dukur si doktor Berisha, po po. Po po, ja, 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 po po, po po. Kam filluar shkojnë komision, pra ndaj. Edhe tani në komision një azure, kujti zure vëndin të. Po që ne ata të zinë, kur vetëm të premteve kanë me gazetarët. Po bëjmë në një. Kujti azure vëndin komision. Shikojmë njëri tjetrin. O, si e. Ku bëhesh këto ko? Ja, kësë të kam parë. Me nasipin. E shumë problem në fakt me ty, se kur sajrë të qofin e ropë, thonë ku bëhesh këto ko dhe opë kujtojnë që...
Kujtojmë për një gjë që mund të kenë harruar, të ta thonë. Po, fajnë se ka dhe një këshu. Frymzohen. Është këtu? Është të të... Hop. Po. Nuk e bëre mirë këthesë. Dhe është shife, shife. Se është edhe këtu. Shife, tani është bërë si fjongo e gjitha. Shife, është mu në cepë këtu. Edhe kam baruar e gjitha është këtu, e kuptom. Dhe është në cep. Rej lutem, motra. Rej u lidhe, shpirtu lidhe, dhe ti do kokolepsesh. E, ne çunat e kemi problem ta bëjmë gjithë të kokolepsi në kështu, gjithë të fjongë. Normal. Dhe pastaj do shtrëmërohesh, do bjesh në një anë. Dhe i ke balanca, vazhdojmë. Është problem nëse i bëm fjongë. Pa, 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 problemi madhë. Në lëvizni në rrë. Si këthet bashkë me kam morë zot. Do këthe me gjithë divan dhe indit. Jo, tani do këthe e shprap në unë. Rusia kërkon një front të ri për të tërhequr vëmëndjen nga Ukraina. Basha takim kokë më kokë me kongresmenin Amerikan. Zbardhen diskutimet. Si janë këto takimet kokë më kokë e dashë? Atere. Vazhdo. Atere, i marim dy koka. Edhe si... Marim një kokë. Pa dhe një kokë. Pastaj marim dhe një kokë tjetër. Pa dhe pastaj. Edhe i bëjmë bashkë. I edhe i përplasim kështu. Po në të shkuptim. Në më thënë, si që kemi pas bërë ne, që afrojemi kështu. Se bënd do të ashtu ti. Se bëjt do të ashtu. Êshtë ndryshe ajo koka. Koka jote është... Koka... Po pëse një sa bet koka është më, po kumër është nga koka. Koka, do më thënë koka bashës. Se të njëjtë koke ti. Ka është kokë bashë është bërë kokë bashkë. E di një uve që existon një marveshje me lek për të bërë një foto. Oh. Me kongresmen, me përfajsues, me president Amerikan. Ore, lërë të shi, bërë ahapni juve gazetarit i bërë këto, i bërë ahapni këto lajme, këto fasheteme. Madje, se thash... Sa bugur pas ke shqiponin mrapa. Se thash lek. Dolar. Kë shqiponin ma? Ja, shife, të t'kapi dhe njëherë planin. Ja, ka për ejmë, bravo, fixe, o fixe, ja, unë që për ejmë, bravo. Na provo me ratë, s'ka gjë. Provoj, shko pak të cubi, motra e onë, lajde. Iku shqipa, Ta kështë ngritu të që për lartë të shqiponje na i rusi, po hajtë më. Kedi një dorë. Se kemi në qikë si poshtë. Unë mendoj që e ka dhenë Basha ati, kongresmenit. E po që në cikata, shi Basha deri aty mund të qoj dorën, e dim, Basha aj që ka. Nuk bëm Basha kështu për shumë. Mua më pëlqen shumë, për mua duhet jetë Mr. Busqeshja, Basha. Basha! Dhe si ishte kjo puna e pagesave, Bora? Kolitën, mire. Për një takim? Për një foto, që takim? Për një foto. Që thunë? E tani ti do të thuash që dhe Basha ka... Jo! Po ku ka Basha, Basha s'ka? A, të se diti? Ore, Basha e kaluj virozën javë në kalume, që është kolitej? Po, janë pasojet, më mbrapa. I ka ngell një halo, orej. Po, dhe ajtë në gjiri halo. Në peshk një dit edhe i ngell i hala. Pëshk. Ja, peshk, pëshk. Jam shumë kurioze të di. A i tjeri a pëshkun. Ure. Se si është prezentuar a i. Si është pare? Si. Si e? Të lëzim Basha këzorë. Unë jam Basha. Basha. Jo, jo, po se ishte e bugur se... Dhe kërësha i rusi. Jam rusin mes. Se ti e lidhja ndërmjetëve në këtë rast. Jo, po ishte e bugur se mbështeti këmbën këtu të unë, gjeti balansën dhe u përshteti gjithë kështu. Prit, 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 s'ke nimi tani, duronjë, e rima që në në zi, po. E da kova, po të na i. Po, edhe në shko, unë jam a i, jo rriti. Ikti. Je brënda në zyrë, nuk shikon që ti. Jam brënda unë. Po, unë jam në halë, tani, kam nevoj vetëm për një... Po, kush ishe ti? Basha. A i me vrimë më këtu. I bukri dhe, i bukri shqipëris. Mr. Busqeshja. Flokët i ke lynë në i hera, po jo. Po? Po. Po, po jo. Do me thëmë, po më sejtë në Instagram. Po, po, po jo. Po më streko. Po dhëmbë, pse i ka të hapur në mesej? Është shenjë fati ajo. Shenjë fati, si i gjitësit. Dalen si i ka? I ka pak të hapur në mes dhëmbët. Nuk ka një dhëmbë dhe këtë. Jo, i ka pak, ja, shifat të mbrapa. E më mire dhe ti tani, se është fatë kesin nga zoti. Ua. është gjunaftja për mëndës tjetëri tani dhëmbin. Mirë, titulli tjetër. Dhëmbin në rrë. Ka shumë, shiko, ka shumë e dhëmbë... Të ndarë. Të ndarë. Të ndarë në mes. E di përsa i se e që bëmë e dheri tani që njerëzit ta din. Zbardhëm diskutimet që janë bërë mes tyre.
Po. Pra. I zbarë. Kemi të qartë. Ne nuk është se kishim mendim tonin personal. Ajo të ishin diskutimet që ka ndodhur jo, aty dhe ne transmetuam për ju. Jo, ua smikën kë gishti. Pse s'le? Nuk është gjë. Ua smë lëvizk. Po të jam bërë shumë shumë makina. Është makina kë. Ua, kë më lëvizk. Ua, që farë fatë kësi. Vistat e shtrejnë. Me ngrita dhe më qerosin. Të latë si janë. Kë gishti pak zume e më në qerosin. Si janë, i këngru, nuk se mdo t'ja atje, po. Mu vetëm majat mi. Ora, kur të shikoni pak atje. Po, po. Po jo se mirë pak, nëse nuk shikoni lartë. Ecim. Ecim në drejtime e dur. Kemi ecur, të tjetra. Burri harron gruan në aeroport, zhenisit për fluturim. Jam lodhur, është gjithmonë në vones. E, po, pas ka pasur të drejtë. Atere, po në rastin që burrat vënojnë gjithmonë, si t'ja bërmë neva? Si vënojnë burrat? Jam zvënojnë. Nuk ka shans teorik që burrit vënojnë më shumë se një grua. Leta mbështesim. Çdo grua vënohet jashtëzakonisht. Lere se po kalon kështu në depresion, po kërkon balancë atë. Më iku truri. E u çmenda. A çfarë do thoje? Ka filluar ka marr shumë nga unë, ke vënë? Po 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 po. Po shtu. Basha. Balla. Ba, po po ke të drejtë, rej, ta mbështes. Ka të drejtë. Ta mbështes. Ta mbështes. Ta mbështes. Në çift dhe ata lëm të imagjinojnë. Po jeton, po në çift po jeton me këtë pjesëshme. Tani o mother, ç'a thot vllai? Dale. Mu më rastisi gjithmonë më vonuar. Po, shëruar. Bravo Beri. Hajde për drokitje. Pra, pas ka një krem shumë të mirë ai Berberi. Kush ky Berberi jot? Berberi ta tregoj un pastaj. Jo, ma tregoj tani. Jo, se tregoj tani se më shajn se bëj reklam pastaj. Jo, re rrugën dua. Me rrugë po shtëpisë kam direkt. Ku e ke shtëpinë ti? Ti ku e kam pas gjithmonë? A di ku e kam pas gjithmonë 5 metra më poshtë. Ah, bravo. Okej, 5 metra më poshtë Berberi, dakord. Ah, ashtu. Më poshtë, okej. Po, po. Më poshtë. Më poshtë në vit të drejtë. Ke parasysh? Apo s'ke parasysh? Ja. S'ke parasysh. Vazhdo pra me gruan, si po thoje? Vazhdo ju me gruan. Vënojni gjithmonë juve. Unë them që ju vënojni gjithmonë. E shikon. E shikon. Po t'i thua lere, po unë atë duash mos e lënë, se shikon që bëngë. Vazhdo ti me gruan, thot mua. Një më vazhdo me gruan ti. Mirë vazhdo me burin, pra. Së me gruan të ndi. Unë smerim, unë së them vazhdo me burin, o motor. Po ajo dihet. Tani ç'a them? Unë mendoj një gjë, ky burri ka bër shumë mirë. Doli një burr, po do kthehet ke një tregua si burr. Ah, po ç'rën si ka. Nuk flasim më për çfarë do ndodhi. Çfarë ndodhi? Bravo, e mori guximin. Edhe aty që i shpërthen ose ndodh ndonjë gjë dhe gruaja sa më shumë. Po. Pas zoti. Pas zoti direkt. Burr shumë. U bë ajtë më lë mua. Jo, po, fjalia në fakt ishte sigur e ka harru me kast. Mos ta rini ka gjatë. A, nuk e kishte më për të? Po, s'duke si kur e ka harruar, se kur thua jam lodhur, është gjithmonë në vones, duke si shenjë proteste, që do më vëndë në bëra kastile. Sa, titull është harronës me tojnë za. Harron, bën gjasë me si kur harron. A, po, ja, se kjo kupton nga këto. A e kupton ti? Ne s'dim këto. Ne. Harron është zire se. Po. është me sikur. Me sikur. Me gjasme. A, po, ke drejtë. Me sigur. Plasëm në ky është ky stili që të vinë këto në vend, domethënë, se kanë një kështu. Ndaloj pak. Sigur. Vazhdojmë ti një tjetër. Po. Duhet të kthehem unë në pozicion që të lëviz regjia jash. Po, direkt. Po, po. Edhe kë më çerpi kanë. Lexojeni tani, lexojeni për juve kjo. Burri më i bukur i Italisë, modeli, modeli lë karrierën për të bërë prift. A, dikur? A, modeli, dikur ishte burri më i bukur i Italisë, sot modeli, sot modeli lë karrierën për të bërë prift. Po. Ua! U bë pif edhe ky. Pif edhe ky. Pif puf paf po. Puf. Si thamë në dje, njeriu arrin një kulm në jetë, e arrin. Edhe ky ziu ka arritur kulmin shumë shpejt. Ky u shpall. Çka ka ngel pa provuar? Prift. Ky është shpallur pra burri më i bukur i Italisë para pak vitesh. Para pak vitesh. Po. Është bërë prift i ri. Dhe tashmë e ka lënë karrierën për të bërë prift. E dedikuar zotit. Ka thyes zemrat e gjithë Italisë. Mos është ndonjë gjë kështu për të marrë mendje? Jo, unë them që ka dash të ndryshojë rutinën e vet. Kur themi të gjithë Italisë, do themi çunat e goca, burrat dhe gra. Se ky është një vendim tani, s'është një vendim okay, u bëra kështu, u bëra kështu. Do të pyesë njerëzit. Ja, si do i pyesësh njerëzit ti? Po do i pyesësh. Sa veta janë bërë priftri këtu me mendjen e vet? Po mirë, ai është ka qenë jo. Një personazh i njohur, një figurë. Ora ti pse s'bësh kaq kollaj prift, duhet kalosh disa faza.
Po. Mirë. Patjetër. Unë si di gjitha. Provoj një. Ta provoj dhe unë, po, por mu si thyet zemra njeriu se unë jam model burri më i bukur i Shqipërisë. Po, shiko, nuk do të doj t'ja di njëri. Rëndësi ka si ndihesh. Vazhdo. Jo, me këtë që the, me këtë që the, do me thonë, nuk e di. Rëndësi ka si ndihesh ti. Jo, me këtë që the, më bëre tamam të ndihem mirë. Si ndihesh. Më bëre të ndihem aq mirë. Aq mirë sa, nuk e di, do me thonë. Më frymëzove që të bëhem dhe unë pript. Po. Zgjoj njërë nesër me këtë ide. Zgjoj me këtë ide. Të vinë emision me mantel. Me mantel, me në një gjithë varur, këshu, me që duhet. Një gjithë varur? Po. Po, që sot, pra. E kupton ti? Ne me zore prisnit vita në emision, kjo më denigron mua live. Wow. A e kupton ti apo jo? Qa bëhet? Po, unë ty me zitë kamore. Po. E di edhe unë ty. Kam si ujtë e pakët. Këshu përsh e shprej? I pakët. I pakët. I pakët. I pakët. I pakët. I futja. A vetëm ju lutem, vetëm film, mos më. Jo, jo. Po, film, ju lutem. Film. Ju lutem. Edhe tha pif. Edhe shikoj një film. Po, edhe dakord, shkruhet me d në fund, ju lutem. Ajo tha pif. Gjirafa. Gjirafa me gjithë me radhë këto kuzhina. Nuk është guzhin, është me kë kuzhin. Karige. Si e, jo. Se si e thëmë. Karige. Skip për i tjetë. Jore, e thëmë gabim. Po, duhet me rëtë fort. Ashtu mbajtë se. Hajde, vazhdojmë titullit tjetër. Kjo lagështira e fundit. Ju përshëndes, Marta. Urdhra, vazhdo rej. Vizitojnë 99 bare në 24 orë. Djemë të futen në librin e rekordeve Guinness. Për këtët balanceve? Pa. Për 24 orë dhe shiko kush ishte bukra me këto. Për 24 orë kanë dashur të vizitojnë 100 bare. Dhe mbyllën pra të gjithë konkurimin që patën me vetën e tyre dhe me rekordet Guinness pa tjetër, se kishin ndarë mëndjen që 100 bare dhe nga një pije në se cilin barë. Më këpëton? Po kur ishin dhe 99-ta, kishin humë numërimin edhe thanë e mbarë humë shkum të 100-ta. Ishin botap, do më thënë. Edhe nuk shkum do të 100-ta, ngellen të 99-ta. Ata edhe 80 kishin bërë, pra për rekord do të thujnë, se s'ka njëri. As 80 nuk kanë bërë, të pishë 80 gota. Më falë. Pse se bën harkun kohor më të gjatë, se puna është që kanë pirë gjitha të pije, që mund të pinin për 2 ditë ose 3 ditë paktën. Se kjo është. Ata mund të kenë bërë një gjë. Pra është Guinnessi për 24 orë. Ata janë gati tani për Krishtlindjen për shembull. Ata motën. Edhe këtu tani unë të nisem. Ata vitin tjetër ke smet. Të nisem unë me Cubin dhe me ty për shembull, që këtu. Deri në qendër Tiranës 100 lokale i kemi rrugës. Po. Mund të ndalojmë te secili dhe ja thon rekordin. Jo, po ka një gjë. Si jo, ka një ja thyej more, po kemi hapur nesër në mëngjes. Po ne ham brioche te secili, nuk pim. Unë kam hall tjetër, jo, është me pije pra, se unë kam hall tjetër. Që ne nuk e konsiderojmë pijen si që kanë këta jashtetësit, që pinë këshu edhe ike. Jo, jo, vashin qik, ma bete. Qaj e mund të pia shërë. Po, gjaketë në mërë. Të tregojmë sa historira, ca ndodhira. Ne mund të pim, nëse e lëmë me pije për lokal, shumë dakor. Të paktën një dy orsh në një lokal, dërim. Minimumi, dakor. Kush do paguj në këto 99 lokale? Guinnessi, Guinnessi. Tani direkt të lekët kush do paguj. Ua, nuk ti e di, nuk ndale mund. Kotë fare këtë tani. Nuk ndale mund të lekët dalë direkt. Guinnessi, Guinnessi. Është ai kompleksi i jotë. Do të gjitha lek me Guinness. 15 bare të para do i paguaj Cubi. 40-50 bare për i paguaj unë. Po dhe ti çangele. 55 të tjerë. E zgjidhe ti se 15 do më dhën bare të para ne çau ti u bëm. Po. Puthemi me Milon. Të tjerë atë unë. Dili mirë se merr çat marrësh aty shoh s'maj. Skemi më fuqi për të pirë, e sigurt. Po mirë marrim do të ca njerëz tjerë të na numërojnë paktën. Për prezencë, në vetëm na hedhë. Me praninë e kamerave, mi gjeni nga mbrapa, çfarë thua ti? Ah, post produksion në. Nga mbrapa. Dakor, dakor, mirë. Shkojmë te titulli tjetër. Okej. Me këtë na kënaqë tani. O, ishim kështu. O. Pa. Ky veprim që ju e bëni çdo ditë mund të cilësohet si një gjuhë dashurie. Ua. Cili veprim? Duke parë në Instagramin ton. Duke parë Drake. Veprimi që ne bëjmë çdo ditë është duke i çuar njëri tjetrit meme. A, po. Sa më shumë meme ti i çon partnerit tën,
aq më shumë gjuhë dashurie u cil soka. Sa e çon ti partneres tënde meme? Asnjë meme nuk e çoj se nuk paraqoj meme. Me meme fillova ti sjell këtu. Ti e çon gjithë Mikelit, ços gjak. Balanca. Unë sjell gjithan punë, e kupton? Po ti çoj ndonjë edhe asaj. Miken vla du shumë, ça të them vllai jot. Çoj ndonjë edhe asaj. E shko. Po tani do ta ndryshoj se e mora vesh nga memet. Si, po ti e more vesh që dje, a e lexove që dje këtë lajmin? Po dje sa ta lexove? Me memet e para. Pa direkt. Direkt. Unë dje fillova me memet e para. Opa, pse? Gishti im. Ju dërgova dhe juve dje një meme, një video virale, ju a dërgova. Të vjen keq nëse se kemi para. Po ju se keni para, as diskutohet, po ja dërgova që ta kuptoni që është shenj dashurie. Aha. Që ti na do fort. Ju do fort. Edhe ne. Edhe ju. Po, në ka filluar... Sa dramatike ishte tani zemër ti. Në ka filluar kjo përshëndetja vetvetiu për Migenin, operatorin pa. Dhe montazhierin ton gjithashtu. Që shpëtoi dje nga flakët. Dje nga flakët e autobusit. Ua. Ti e ke mute grupin, mos e vrit mendin. Unë nuk shikoj as lajme. Të pjesë të filmit. Çfarë ka ndodhur Migenit? Në autobus. Migeni. Edhe më raf pika sa ishte zënë gjumi në autobus, po ti në Elbasan, shpërthen goma autobus, asaj është. Shpërthen motori dashur, motori. Motori ishte? Motori. Dakor, se nuk marrin vesh pasi ku shkoi në shtëpi fjeti? Jo, jo, i doli gjumi. Është nisi për Tiranë shkove, po vjen sot. Po flet tani në orarin që do vi këtu. Dhe se ishte, a ishte me vërtet mërshme, autobusi kishte marr flak, vazhdon Dorisa, përshëndetje Dorisa. Autobusi kishte marr me vërtet flak. Edhe në vendin e Migenit. Jo more. Po çfarë fati ka ky djalë? Nuk di. Ky ka fati ulga. Para sysh atë ditë që tregonte që këtu është shtëpia ime, kjo është lagja ime. Po. Aty kishte marr flak autobusi. Te deri shtëpisë, deri shtëpisë. Po mirë, pak nga vajtë direkt. Bërë dhe video selfie, kështu na i tregoj, shiko ku jam, ta. Shiko dhe jam. Ja ku jam, ja ku jam. Jemi këtu në reportaj, shiko dhe jam. Ja ku jam, ja ku jam, nuk pata fare frik, jam shumë mirë, jam shumë regull. Ska frik. Unë po mendoj esha, pati si pasoj, unë nuk malkoj. Asi, ta shpati ndë një pasoj nga ditaj djeshme, se u bëra si këshu. Se si bile dje. Jo, si se qami sa? Se, jo, mendova se, duke i folur për 2-3 materiale që duhet të pregatisja e për fund vit për emisionin, mendova se mos kishte menduar dhe ai gjatë rrugës autobusit dhe plasi motori autobusit së pëmban të dotë. A i ka menduar, o bërra. Mendon dhe sigurisht, a i ka menduar. Okay. Po ti tani i kërkon edhe ati ca gjëra. Dhe madje ka një gjë, ky, i tha, je me leje nesër. Me leje lindje nesër. Me leje shpërthimi nesër. Thash me leje për të trajtuar më mirë ndoshta po. Po jo me leje fare. Po ti e pas ke fajn. Unë kam po. Ti pas ke qenë ajo goja e elmatisur. Goja e elmatisur dhe faji është gjithmonë imi. Gjithmonë. Nuk është jetim faji domethënë. Jo. Jo. Nëse kemi jetim. Ne jo. Fajn e kam. Ne kemi rein. Rrofshti. Vazhdojmë. Jepi. Punon pa i tjetër punon? Jo, kë ka ngecë. Kë është, si ajo eja, nga 4G, 3G, po, princesë. A e diku është a i të një, të ti dhujë është dhe kërë. është dhe kërë që thamë fillim. Të video të virale. Po. Të balanca, është të balanca atje. Po të keqem. Po të bëfsha. Bora, në të regën që i për këta bura që të nësillësht sot. Po bura, qa bura se. Do të kemi lidhje me Skype me një doktor, i cili jeton dhe punon në Zvicër, dhe është Florim Cuculli, kardiolog, dhe në fakt sot në tregon se si ka rritur ai që të iki në Zvicër dhe tjetë një ndër kardiologët më të suksesshëm. Gjithashtu më pas të kemi Ronaldo Mesurin, i cili është këngëtar, në tregon se si nisi ky djalë nga puka për të kënduar edhe për të bërë karrierën e tij. Dhe më pas do të kemi profesor Zev Gjetën që na tregon se si tashmë ngjim këtë periudhën që kemi tani të virozave ndryshimit të stinës, nëse kemi alergji apo ka plast në një viroz e radhës dhe çfarë duhet bëjmë në kushtet e shtëpisë. Më pas do të japim disa sugjerime. Se din pra, o doktor. Urdhëro. Dhe më pas do t'i japim disa doktor me kallari. Do t'i japim disa sugjerime se si mundet, nëse jemi në kohë, mund të bëjmë modelin e thonjve për festa. Po, do t'a jemi pas pak. Që kështu janë njësër
tre bura le të themi, po është edhe një valë që na jep disa sugjerime. Po dhe i burr katit, i burri katërt në fund. Po Krenar Beshiri patjetër, shefi kuzhinës është edhe një burr tani që sërish e ka bërë horoskopin. Po Krenarit ja di recetën? Ja. Sa ka thënë? I keni prishur marrë dhe një mekinën. Jo, këtë muaj, nga që si muaj festa, është gjithë kohës në puna, ishte i kërkojnë recetat ndryshme, etjere, etjere, nuk më shkuat. Po ti e mërzitur, janë si këshu? Janë djerë pak si, I feel lonely, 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 lonely. Qa ishte kjo? Qa do më thënë kjo? I feel lonely, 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 lonely. O Loni, qa do më thënë? Loni për betoni. Ndjeki moros. O Loni, fotoroskopis, la grin. Dashi, do të ndiheni në gjendje mjaft të mirë shëndetësore. Jeta juaj romantike mund të jetë mjaft e ndërlikuar sot. Në aspektin profesional ka gjasa që sot të vlerësoheni maksimalisht për punën që ju bëni. Demi, përpjekja juaj së bashku me mbështetjen e familjarëve do t'ju ndihmojë të arrini rezultatet e dëshiruara në punë. Problemet financiare ju prishin aftësinë për të menduar në mënyrë konstruktive. Do të ketë një zhvillim të rëndësishëm në jetën tuaj personale, i cili do të sjellë gëzim për ju dhe gjithë familjen tuaj. Binjakët, praktikimi i meditimit dhe jogës do t'ju sjellë përfitime shpirtërore dhe fizike. Një vizitë te një i afërm do të jetë një përvojë më e mirë nga sa e kishit imagjinuar. Nëse jeni në një takim sot, shmangni çështjet e diskutueshme, përfshihuni në punë që janë të natyrës krijuese. Gaforia, tregoni guxim dhe forcë përballë çdo fatkeqësie që ju mund të hasni. Një qëndrim optimist dhe pozitiv do t'ju lejojë që të arrini sukses. Biznesmenët që do t'u thonë për shkak të punës këshillohet që të bëjnë shumë kujdes me sendet e tyre. Përqendrimi në nevojat e familjes duhet të jetë prioritet maksimal për ju sot. Luani, bashkëshorti juaj do të jetë në humor mjaft të mirë. Mos jini të ngurtë me familjen tuaj, pasi kjo gjë mund të prish paqen. Mund të keni një moment të vështirë me anëtarët e familjes, por në fund të ditës do të ngushëlloheni nga dashuria e partnerit ose e partneres suaj. Virgjëresha, ju mund të ndjeni një formë të shqetësimit fizik, por ndihma e dikujt do të jetë e dobishme për të zgjidhur këtë problem. Dëgjimi muzikës tuaj të preferuar do t'ju ngrejë gjendjen shpirtërore dhe nivelet e energjisë. Dikush mund të përpiqet të krijojë mosmarrveshje mes jush dhe partnerit tuaj sot, por të dy do të menaxhoni situatën dhe do të parandaloni çdo keqkuptim. Peshorja, qëndrimi juaj pozitiv do të veprojë si një bekim. Një lajm i mirë i papritur gjatë pjesës së fundit të ditës do t'ju befasojë. Sot mund të keq kuptoheni në lidhjen e dashurisë. Nëse ditët e fundit keni pasur vështirësi në punë, këto probleme mund të fillojnë që të zbuten. Akrepi, ndihma e një vëllai ose një motre do të sjellë përfitime monetare për ju sot. Shmangni marrjen e vendimeve të nxituara në lidhje me jetën tuaj të dashurisë. Sot aftësia juaj artistike dhe krijuese do të tërheqë shumë vlerësime dhe mund t'ju sjellë shpërblime të papritura. Shigjetari, ju do t'jeni në një gjendje mjaft të mirë shëndetësore. Ata pjesar të kësaj shenje të zodiakut që kanë kaluar një krizë financiare mund të marrin në mënyrë të papritur fonde që do të eliminojnë disa probleme njëherësh. Fëmijët do të kërkojnë shumë vëmendje nga ju, por gjithashtu do të jenë mbështetës dhe të kujdesshëm. Briciapi, mendoni dy herë përpara se të ndani informacione konfidenciale me dikë pranë jush. Ndoshta kjo duhet shmangur sot pasi mund t'ja zbulojnë pa dashje dikujt tjetër. Sot do të planifikoni të dilni me partnerin ose partneren, por një ndryshim i papritur planesh mund t'a pengojë këtë gjë. Kjo mund të çojë në një debat të ashpër mes jush dhe të dashurit ose të dashurës suaj. Ujori, kujdesuni për shëndetin tuaj, veçanërisht nëse jeni të prirur ndaj hipertensionit. Përveç kujdesit për nevojat tuaja si individ, mos i neglizhoni nevojat e anëtarëve të tjerë të familjes. Në punë do të jeni energjik dhe të motivuar nga fillimi deri në fund të ditës. Peshqit, inkurajimi dikujt do t'ju lejojë që të përmirësoni aftësinë tuaj për të fituar para. Gjithçka që ju nevojitet është të keni më shumë besim tek vetja. Përgjegjësitë familjare do të shtohen, duke shtuar kështu edhe shqetësimet në mendjen tuaj. Do të jetë një ditë mrekullueshme në jetën tuaj të dashurisë. Ky ishte edhe parashikimi i horoskopit edhe për ditën e sotme.
U rikthyem, ja ku jemi me energji, me energji si gjithmonë. Isha duke lexuar Abetaren. Të cilat shkruajnë gjeshkuar. Te. Aty rri në rregull. Aty të takon trish. Cubi. E madhe shtypit, e vogël shtypit. Cubi. Jemi në rregull. Do ta prezantoni ju apo ta prezantojmë ti? Ja, ti e prezantove, kështu që ti të takon ta. Doktorin që kemi tani ne herë pasherë ndoshta të kemi në emision disa histori shumë të bukura dhe të rrëfyera sikur më parë për te i mantelit të bardhë të mjekësisë, edhe ai është doktor Florim Çuçuli, është mjek kardiolog në Zvicër dhe sot do të mësojmë rreth historisë së tij se si ai ka mundur të jetë po aq i suksesshëm në Zvicër dhe për ndërtuar edhe jetën e tij atje. Mirëmëngjes doktor, shumë kënaqësi të kemi pjesë. Mirëmëngjes, gjithë faleminderit shumë për ftesën. Mirë se erdhët. Kënaqësi. E nisëm kështu sepse ndoshta ndonjëherë na ndodh që të kemi kaq shumë kuriozitet për jetën tuaj dhe arritjet tuaja, ja? Sepse përditshmëria juaj ju bën që të jeni vetëm me pacientët tuaj, të jeni duke dhënë ndoshta edhe ato leksionet tuaja, duke bërë edhe misionin tuaj deri në fund, por jemi shumë kurioz për të ditur anën tjetër të jetës tuaj, të historisë tuaj gjithashtu. Për sa vitesh jeni në Zvicër? Sot jam 27 vjeçar dhe kam si 14 vjeçar. Në vitin 1990. Dhe atje kam kryer shkollimin, një pjesë specialist angli, dhe në fakt gjithë jetën time kam qenë një njeri i zellshëm që ka punuar shumë dhe që është munduar të arrijë maksimumin në pjesën profesionale të karrierës. Si them, jam besoj edhe shpresoj që jam një njeri modest, sepse është e rëndësishme për mua që po t'i harroj as rënjët e mia nga ku vi, vi në qytet në Paqenin e Veriut, nga qyteti i Kërçovës, qyteti i vogël, dhe për mua ka qenë çdo herë me rëndësi që të mbaj kontakt me linjën time, me popullin tim, dhe ndonjëherë është edhe bukur që kur e shikon që ke ndërvisur në Zvicër para 30 e kusur viteve, e përsëri të tërheqë të kthesh. Në njëherë, për shembull tani jam në Sarajevë, kam ardhur për dy ditë për të bërë një workshop me këta kolegët e mi këtu. Po? Në njëherë, edhe kur nuk mund të shkosh të vendingja aty këta mëmë ku jetë, më thamë në Kërçovë, të thirën dhe pak më afer se Kërçovë që Sarajevë është më afer Kërçovës, se thamë, okej, mirë është kjo që sepse përsëri jam pak më afër vendlinjës, si ashtu do thosha. Po, mjekësia, doktor, ka qenë pasion për ju që në vegjeli apo është ushqyer rrugës? Unë kam dashur të bëhem mjek që si fëmijë, po nuk e mbaj në fakt mend pse kam dashur të bëhem mjek, po e di që si fëmijë besoi 10 vjeçar ashtu kur më pyetin çka do bësh, ku do rritesh, thosha do bëhem ginekolog. Kjo e tani pse doktor, pse ginekolog, asaj kohë nuk e di, po ka qenë gjithë një dëshirë. Dhe kur kam lëvizur në Zvicër në vitin 91, si 14 vjeçar, unë e kam ditur që ditën e parë në Zvicër që duhet të bëhem mjek, dhe në fakt ta mësua si kur më ka pyetur ditën e parë çka do bësh, më thënë të bëhem mjek. Dhe kjo ka qenë, si di nga ku është ushtyrë, unë nuk kam në familjen time mjek, do më thënë asë babi, asë mami. E pra, se ndoshta ndonjëherë ndodh që të trashëgohet profesionis, do mos i tillë profesionin. Jo, jo, nuk ka qenë asë pak asë dëshirë nga në një familjar, apo imponim, kjo ka qenë thjesht dëshirë dhe unë... Zgjedhja jote. Ka kam baj mend pse e kam dashur këtë gjëmi, po me vetë nuk e mbaj mend. Ju tani numëroni shumë suksese në jetën tuaj profesionale, pa diskutim, por unë do duhet ndalisha pak në fillimet tuaja në Zvicër. Si ka qenë për ju fillimi juaj atje? Ka qenë shumë interesant, sepse unë, kur kam lëvizur, atëherë unë nuk e kam folur gjuhën gjermane. Si 4 vjeçar, kam folur natyrisht shqip, maqionisht, në maqioni edhe frengjisht që e kishëm si landë në shkollë. Edhe ditën e parë, ata më kanë regjistruar në një klasë se cila, nga cila nuk mundesh të bësh mjek, sepse ishte në klasën e 8, edhe në Zvicër ekzistojnë disa nivele të klasës 8, unë isha te niveli më i ulur, edhe nga i nivel sigurisht nuk mund të kalosh në gjimnastë të bësh mjek, edhe bila i mësuesi kur më ka pyetur që do bësh, i kam thënë mjek, ka thënë nga kjo klasë ti nuk mund të bësh mjek, edhe unë e mbajmen që e kam
e kam marrë atë çantën dhe i kam thërë, të shkojmë aty të ajo klasa ku mund të bëjmë mjek. Edhe e ka thënë, okej, prit pak, më ka dhënë do detyra kështu matematike, të cilit i kam zgjedhur për fat mirë me sukses, edhe pastaj ai me të vërtet më morë me vetë dhe më çoi te klasa tjetër. Nga ajo klasë përsëri nuk mundet të bëjmë mjek, po ishte një nivel më i lartë. Edhe kam mësuar shpejt gjermanisht dhe çdo herë jam munduar që sa më shpejt të lëviz drejt këtij qëllimi. Ka qenë një farë mënyrë fakti që kam pasur këtë qëllimin të bëhem mjek, jo më ka shtyrë edhe të angazhohem edhe më shumë të mësoj shpejt gjermanisht, të jem nxënës i mirë. E pastaj, domethënë, dy vitet e para kam pasur pak më shumë vështirësi deri kur jam regjistruar në gjimnaz. E pastaj pasi jam regjistruar në gjimnaz, në fakt me punë natyrisht kur nuk kam pasur vështirësi, edhe fakultetin e kam kryer në kohën e duhur, domethënë nuk jam vonuar as pak. E pastaj natyrisht kam lëvizur me karrierën time, ke pasur çdo herë fat. Ama si kanë qenë fillimet si mjek? Sa të vështira kanë qenë? Sa të është dashur që të luftosh për të patur atë pozicion apo ndoshta edhe studime të tjera më pas? Sa i vështirë ka qenë? Shihni, unë besoj se është shumë e rëndësishme që edhe kjo vlen për mjekët e ri ose për karrierat e tjera, në jetë çdo herë hapen dyer. Po ti duhet të bësh dy sende, para një të shohish, ta vresh që është hapur një derë, edhe ende një herë është hapur dera shumë pak, po ti duhet ta marrësh edhe ta hapish atë derën për plot, edhe me rëndësi është që pastaj ta mbash atë derën të mbyllur, dhe më thonë, nuk është mirë që të mendosh që u bëj o punë vetëm me një hapje derën e vogël. Po dyer të hapër, të unë në rastin tim janë hapur dyer, për shembull në fakultet, unë kam njoftuar një profesor të kardiologjisë dhe ai profesori më ka pyetur, unë kam pyetur në fakt atë një pyetje kështu mjekësore dhe ka thonë, i e shumë interesuar, a do të vish një ditë në Lucem të shofish si punojmë, thash po me qëtë qef, edhe ja unë 20 vite me vonë ende jam në Lucem, dhe më thonë, kjo ka qenë filimi im, kështu që gjdo herë duhet të angazhosh, po edhe duhet i ti këpushat të pyrë dhe hapë. Ama doktor, ne edhim shumë mirë që të pakten, edhe në Shqipëri, por edhe me doktor të tjerë, me mjekë të tjerë që kemi pasur në intervista, na kanë treguar edhe me fakten në i farë mënyre se sa i vështirë është universiteti i mjekësisë dhe më pas gjithë specializimet, jeta e një studenti të mjekësisë gjithashtu. Ju si studenti i mjekësisë, por edhe si një person i cili nuk kishte lindur në Zvicër për të pasur një ngrohtësi edhe familjare edhe shoqërore ndoshta, çfarë punësh ju është dashur ju të bënit për të mbijetuar në i farë mënyre, edhe për të punuar, por edhe për të studiuar? Me rëndësi është që asgjë nuk është e pamundur. Edhe me punë bëhet gjithçka. Por pa punë, edhe unë ndonjëherë dhe habitem nga pritshmëritë e një, për shembull, një mjeku të ri, i cili vjen te unë, prezentohet dhe thotë, doktor, unë ty të kam idol. Tham, okay, mirë, më ke idol, por ne do të fillojmë shumë poshtë. Domethënë, në fillim duhet bëhen send bazike e pastaj të vish në atë pozitën, sepse unë jam 47 vjeçar, unë kam gjithë jetën time kam punuar dhe ky sukses që e kam nuk ka ardhur si rastësi, por ka ardhur sepse kam punuar. Nuk ka ardhur ndoshta edhe si efekti talentit tim, po ka ardhur ndoshta shumë nga puna. Kështu që unë kam arritur shumë me punë. Natyrisht ti kur punon në një sistem fersi që ku jam rritur edhe ku jam edukuar unë në Zvicër, kjo puna jote zakonisht vlerësohet. Domethënë, patjetër, po i keni treguar ju studentëve që ju shikojnë ju si idol. Dhe ti tregoni që të kenë idhull duhet të din edhe shumë gjëra për jetën tënde. E kinë treguar ju studentëve tuaj që po, unë, ky njeriu që jam sot idhull për ju, kam punuar edhe tek ai garazh i makinave dhe jam paguar me 5 franga për të rrimë më këmbër ose për të jetuar dhe për të studiuar dhe për të çuar misionin tim deri në fund. Absolutisht, kjo është shumë e rëndësishme dhe unë kam tani disa studentë që doktorojnë të unë dhe çdo herë dhe më thënë e cek këtë fakt që duhet të punosh. Unë kisha një mentorin tim, profesori cili për fatë të kisha një është ka vdekur të vitin e dëmë fakt këtë verë, a i ka qenë profesor Paul Erne. Do më thënë, ajë ndë njëherë mua më shkruante në mes të natës, në ora 11:30, 12:00, mes natë më thoshte, për nesër më duhen 10 slajda, në ora 8. Unë për një temë për cilën unë nuk e kuptoje, po unë ja pregatitja ti data slajdat mes natës. Naturisht ajë të nesër më pastaj e vlerëson të këtë gjë, edhe do më dihmon të që unë përparoj edhe më shumë profesion, që të më dërgoj një konferencë, të mundësoj specializimin.
është gjithçka, gjithçka është edhe nga angazhimi i një personi i cili natyrisht duhet ta hasë edhe personin e duhur që mund ta stimulojë më të tjerë, patjetër që ta marrë edhe të frymëzojë, por edhe njësoj siç ka ndodhur edhe në jetën tuaj. Por ju në karrierën tuaj të suksesshme si mjek, a keni histori ose momente që ju ka ngelur në mendje gjatë punës tuaj, ndonjë nga ato historitë që sado që të jetoj një mjek ose dikush që ka në profesionin e vet i ngelet në mendje dhe e tregon ku ka mundësi? Mendoni në aspektin kështu moment që mund për të arritë suksese dhe më shumë, po si e nuk si e kuptoj. Si mjek, gjatë ndoshta gjatë një operacioni, gjatë një komunikimi që keni pasur, themi në misionin tuaj prej shumë vitesh, ka ndonjë nga ato historitë që ju ka bërë përshtypje ndoshta me familjarët e një pacienti ose me pacientët vet? Situatën të cilën unë adhuroj më shumë ti është situata kur ti e shpëton një pacient i cili në fakt të gjithë të tjerët mendojnë që ai do të vdesi. Dhe bashkë tani para dy javësh e publikuam një histori në Zvicër në një gazetë zvicerane. Ky pacient ka qenë i reanimuar për 70 minuta pa ndërprerje, domethënë ka qenë me masazh torakale 70 minuta, 70. Edhe ai pacient pastaj me mundimin tim, por sidomos edhe të ekipës të tërë shumë njerëzve shpëtoi dhe pacienti tani është mirë me zemrën, domethënë nuk ka asnjë farë shenjë të infarktit të zemra, edhe pse ka qenë 70 minuta ai në reanimim, po njëkohësisht edhe ka trurin perfekt, që njeriu është kthyer tani në punë 100% disa muaj pasi ka ndodhur kjo. Dhe për atë njëri unë e mbaj mend se shumica e stafit dhe të kolegve për shembull të anestezisë të tjerit mendonin që ai nuk do shpëtoi sepse ajo ishte statistika. Mi po fakti që nuk u dorëzuam, që luftuam për jetën e tij, na shpërblen dhe tani për shembull ky pacient e ka numrin tim të mobilit dhe unë i kam thënë ti zguxon të vdesish se je vepra e mjeshtrisë time. Po, ju jeni, pa diskutim të gjithë mjekët janë simbol shpresë për këdo pacient që vjen edhe drejtohet në mjekësi, pra për çdo lloj problemi shëndetësor që mund të ketë. Dhe pa diskutim rastet e suksesshme janë ato që ngelen gjithmonë në memorien tuaj, por është dhe ana tjetër e medaljes. Janë dhe rastet e personave që fatkeqësisht humbin jetën gjatë operacionit ose humbin jetën gjatë trajtimit që ju i bëni. Keni raste të tilla dhe në qoftë se po, kush mund të jetë rasti që juve ju ka mbetur në mendje dhe që mbase edhe psikologjikisht mund ta keni përjetuar më shumë? Po, edhe për këtë më vjen në mendje një rast. Para mund të ketë qenë para 6 viteve, unë isha kujdestar, ishte ditë e shtunë, edhe kisha trajtuar një infarkt në mëngjes dhe shkova te emergjenca, se ne zakonisht kur kemi roje nuk rrim në spital, domethënë kardiologu intervent është zakonisht në shtëpi dhe vjen e kemi atë rregull që brenda 30 minutave të vim në spital. Dhe unë shkova te emergjenca dhe i pyeta, thashë, keni ndonjë rast tjetër? Tha, nuk kemi. Unë nisa për të vozitur për në shtëpi dhe bile e te kalova një vend nga i cili mund të kthehem shumë më shpejt. Pastaj më nuk ka dalje për një 50 kilometra nga autostrada. Dhe pastaj më thirrën dhe më thanë që kemi një pacient të ri që ishte mosha ime dhe duhet të kthesh urgjentisht sepse është jemi duke reanimuar. Do të thonë ai kishte ardhur në ndërkohë derisa unë nisa. Edhe fakti që kjo këta të kish ardhur ajo thirrja ndoshta 3 minuta më herët, unë do kisha mbërri 15 minuta më herët në spital dhe besoj që për këtë pacient do ta kisha shpëtuar. Mi po ne pastaj unë u ktheva, u munduam, bëm gjithçka, edhe nuk e shpëtuam. Dhe më e mërshmja që ka qenë atë ditë për mua, ka qenë që të dalish pastaj nga sala edhe të informosh familjin e ti që nuk mund të shpëtosh burin e asaj zonjës e cili ishte aty, ose edhe fëmijëve të thuash që tani babi ma nuk do kthehet në shtëpi. Kjo është shumë e tmerrshme dhe natyrisht është ajo ana tjetër e medaljes. Unë çdo herë kam si shprehi që emocioneve të mia dhe në atë moment u lej hapësirë. Do më thonë, unë e majmë bend që jemi ullur aty me atë familje dhe kemi qarë së bashku, sepse me të vërtit, unë i shifësha fëmijët e mi të fëmijët e ti dhe i thosha, wow, sa të mërshme është kjo tani, kjo moment, por kjo më bënë pastaj që edhe të mund të mbyllat kapitullet, vazhdojmë të qesë, sepse thjesht është një
një gjendje emocionale të cilën duhet t'i lesh hapësirë, edhe kjo të bën edhe më shumë njerëz sepse dështa human, pa diskutim. Aq më tepër që jeni edhe vetë prindë e përjetoni dhe ndjeni akoma më shumë, sidomos atë rast që ka qenë tet i vështirë për të komunikuar. Po, edhe ndoshta ajo që më bën mua në Zvicër mjek suksesshëm sepse disi ky kombinimi i zviceranit me shqiptarin është kombinim shumë i lezetshëm sepse zvicerani është zakonisht tepër i përpikt, tepër preciz, tepër i disiplinuar në punë, por nuk është emocional. Kurse kur ti si shqiptar je emocional, mikpritës dhe ke këta virtytet tona që na karakterizon neve, po e kombinon atë me këtë precizionin zviceran edhe me atë disiplinën e punës zvicerane, kjo të bën tamam një projekt hibrid i cili mund të jetë i suksesshëm. Pa tjetër, doktor, dhe në fakt të rëfeni dhe të regonit anë të tjera të jetës tuaj, vërtet ishte shumë kënaqësi për ne sot në emision, dhe ne urojmë që si ju, ashtu dhe shumë shqiptarë të tjerë të korin histori suksesi në vendet që nuk janë në vendlinjen e tyre, por shumë larkë shtëpis ose ati o gjaku të ngrot, për të korur suksesin dhe për të lartësuar emrin e shqiptarë dhe emrin e vetë personal pa diskutim. Faleminderit shumë dhe ishte vërtet shumë kënaqësi që ishit me ne në studio. Faleminderit juve për ftesën, ditën e mirë. Ditën e mirë dhe gëzuar festat. Gëzuar. Dhe juve gëzuar. Faleminderit. Histori shqiptarësh. Histori një mjeku. Tani mjek kemi suksesshëm, shumë se na kanë ikur në Gjermani. Jo, po të paktën e mira është që kemi shqiptarë të suksesshëm tek cilët ne mund të drejtohemi. Po. Ne mund të ikim të paktën, edhe po ikim jashtë e gjejmë një shqiptar që na ndihmon. Të gjithë shqiptarët janë të suksesshëm jashtë. Po. Po, pa diskutim. Dhe madje vetëm e çuditshme, po këtu pse nuk bëhet të suksesshëm këta njerëz? Po, ose ande ata që janë shumë pak të suksesshëm edhe ne jore këtu fut mikun, fut lekun, fut të tëra nuk e arrin suksesin, po shamet. Shko atje. Si zotri, thjesht lexo. Lexova sot në mëngjes një artikull që më ngriti totalisht nervat. Thoshte sipas një studiuesi të huaj, nxënësit shqiptar janë shumë herë më të dobët se nxënësit e vendeve të huaja. Na marr të keqë, na marr. Ha pra. Hajt në Vianë. Ha pra. Po s'po gjej atë im. Po, hulumtojnë çik rehet. Se s'kisha për detyrë të merresh me këtë. Direkt këtu. Direkt sapo të jemi në publicitet. Unë e kam të cubin në kohë, po. Jo. Drejtimin duket kështu po. Duket sikur është ai, po. E ka publicitet themi pas pak. I thash Hanës, i thash djelit, që lëshojnë reze mbi dhe, në më quë e herë në vend linje, në atë kul ku unë jam le. Me më quë e herë në vend linje, në atë kul ku unë jam le. Ronaldo Mësulli, mëngjes mirë se erdhe. Mëngjes, gjithë të zësh me mëngjes, profesor, po hapra. Jo, po s'këndohet me mëngjes, jo, po s'del. Gjithë këngëtarët kështu fillojnë, jo, po shi zëri. Kishe ngrënë ndonjë vezë ndonjë gjë? Asgjë, direkt këtu, vetëm atë ujin. Edhe për zotin. Ska mundësi të që me mëngjes kështu zotin. E freskët pra, tamam. Zëbio. Zëbieshke, mjeditor jam mundësh. Zëbieshke, e thashëm pra jesh u lartë. E kap qarku pukës. Po, s'ka problem. S'ka problem. Si ishte kjo? S'ka problem. Se ishte prezentimit të shumë më ordatë nga puka këta në me të drejtë, se puka e ka. Unë jam nga Gjexhani realisht, por Gjexhani është i mirë ditës, por ndarjet administrative, kur janë bërë këshu, edhe e kap njësi administrative e pukës. O ti si e ndje vetën? Mirëditor. Po, unë i kam kënu mirë ditës tani. Jo se si kënojmë pukës, si kënojmë gjithë Shqipërisë, artisti është i gjithanshëm, është gjithë përfshirës, por unë këshu jam, mirë ditor jam. Në më ta një lehe këshu, që vëzhdojmë. Arë gjithë përfshirës, po mirë a kënë ndojnë kënë nga po gradeci. Kishim dje u më lehe, kishim dje u bëm, jo këtu, po kaloj, po gradeci, kur s'patëm masiv. Po, këthej kam kënduar mirë ditës. Po. Këngë patriotike, apo këngë që ti ke kryuar vetë? Edhe këngë që kam kryuar vetë,
edhe këngë që janë shumë të njohura për Mirë Ditën, këngë edhe patriotike normalisht. Marim një shembull, por me që jemi në këndimin. Po, ma. Një shembull të një këngë patriotike. Është një rënd për mëngjes, po do e përballoj. Po jemi. Ç'do të bëjmë? Ani, okay. Kush ju priu yjeve të dritës, kapedani i Mirë Ditës, sa vinglun të latë e shpirtit, mlidhen shpaltek dhe uj krishtit, nuk ka zbardha i yli dritës, pa u shkru lidhja e Mirë Ditës. Wow, që ka nëzëri ka të tja. Ne imi të gjundë, Ronaldo që t'i gjundë dhe të kryzime, atë dhe rriti. Dhe pak, në kemi një problem shumë madhë, këta lartë. U zgjua këta të rezidentës. Dhe di policia në dërmë. Këta lartë janë madhë shkupi, tani. Bravo, bravo, Ronaldo. Ronaldo, bravo, fantastik. Si kanë qënë fillime dhe tua, me këngën? Realisht... Si kanë njësur? Kanë njësur... Unë kam këndu që i vogël. Por thjesht pasioni shumë i malë. Vullneti, dëshira shumë e madhe për të arrit atë që Zoti na dhuroi dhe për t'ia dalë me pjesën e talentit. Kemi kënduar që në shkollë të... Kemi gjitha mirë. Po. Ka kënduar Xhaja. Ah, mirë, okay. Si u nxituam ne gabuam. Po, jo, ne ka kënduar tipo prisit atëherë që su falta si lojë, domethënë kanë kënduar festivale gjirokastes që Aha, po. Por nuk e vazhduan se mundësia ekonomike njëra tjetra. Pa, ka so kohë, faktikisht edhe mentaliteti, se jo, po si dalim ne kështu, si dalim ne ashtu. Por, mentaliteti për burrat, për të kënduar, apo për këngë specifike? Për këngë specifike. Okay. Sepse detyrimisht, tjepet me kënu diçka dhe thup, nguron, e kupton? Por, sot ti marsh... Ti marë që këndojmë në raste, gzime, kështu gjërash, janë shumë larë. Kush ishte i pari që e zbuloj talentin tëndë? I pari... Ose më sakt që tha që këtë djallë pritë, se këtë djallë këndojnë ka talentin? Gjithmonë shtysa më e madhe për talentin tim ka qenë vlaj madhë. Vlaj madhë... Sa më i madhë se ty është vlaj? Vlaj është 7 ditë më i madhë. 2 vjetë më i vogël. 2 vjetë më i vogël është tjetëri. Qa janë si, cubi? Edhe vlaj madhe 7 vite më i madhë se unë. Edhe a ishte shtys nga gjdo lëgjoj, si nga ana ekonomike, si nga... Mështetit. Më thënë, ja lënë dhe mangur gjdo lëgjoj e vetës, edhe unë gjithmonë kam qenë këshu. Dhe ta mendosh që ti ke një raport në keni shumë të veçanë, sepse nuk keni vëlezër të njëjtës të nënë. Nënë, jemi vëlezër nga babaj, edhe kemi një loj energjie pozitive, kemi një loj harmonie shumë veçantë. Dhe kjo ka bërë që të kërështyrë drejt kësaj rrugë për të qënë pjesë e këngës e duke realizuar. Realisht, asjerë të pakten se kam mendu që mendon njëri unë aherë që si mund të lej muziken, por edhe vetë edhe kam qënë menje, mund të lej. Sa do vonë shkoj, sa do vonë shkoj, por shtyem nga i që vetëm praja ti nuk do e lej, e kupton? Sepse ka investua shumë, ka dhurua shumë për mu, sepse dhe kur ta lej unë muziken, gjithë shka doja dedikoj atit. Do me thonë, i jepet atit, sepse ajt do të shioj ma shumë se unë. Sepse unë po e shioj gjatë gjithë ditës, gjatë kohë. Po atere, kjo të ka bërë ty që ti... Ti dedikosh ati një këngë ditën e dasmës për të rikëthyrë pak në kosht? Po, kjo ishte edhe momenti, faktikisht ishte momenti i dur, ishte dasma i heru bënte, ose atë dit, ose s'kishte, nuk vlenë më vonë. Për shkutimi ma që ti bësh vlajnë nga babaj një këngë, për nëndën që a i ka humbur që kur ka qënë shumë i vogër? Ajo këngë faktikisht, në thusht ta këndoj sot e kam shumë vështirë, jo se s'mundem, po e kam gogjat vështirë, sepse është shumë emocionuese si këngë. U kompozu shumë thjesht, madje, i tham ati kisha një kompozitor në shkollë, ishte edhe shok edhe miku im, një Everest në Dreca, edhe i them Everestit këshu historia, herën e dytë, do ma të rëgosht adhe herë, thasës,
nuk po e për typ do dhe, kupton? Pasta aju kompozu, erdi dhe teksti nga Eriona Rushiti, kompozitore dhe tekst shkruese nderuar dhe pedagoge ime. Dhe erdi si erdi, u këndu aty ndasëm edhe ka mbaru dhe strofa parë dhe refreni parë dhe njerëzit nuk e perceptuan dot se çfarë është u bë, çfarë erdhi, çfarë po ndodh, e kupton, u emocionuan shumë siç po edhe po shitet normalisht. Po. Edhe besoj që do ngelet edhe sa herë shikoj emocionohem shumë. Pra dhe klipi është i xhiruar po atë ditë. Po, po atë ditë. Edhe ishte ishte komplet ideja që ta filmojmë dhe ta xhirojmë dhe të lëm këto skema. Këto skena që janë këtu, skenat e dasmës. Ja, si të bën ai hë ti, se tani po shikoja video. Vllai po. Janë të gjithë të përlodhur në fakt, të gjithë të përlodhur në video. Dhe është tepër emocionuese si këngë realisht. Dhe kush ka qenë duke sigurisht ka qenë përqafimi i nënës tënde. Ajo nuk bën diferencime mes ju të dysh apo jo? Jo, absolutisht. Mu më bërtet në ajerë këshu. Se në ajerë ne edhe gjithë. Je handi njerë. Po. Unë po. Ati ti flasësh për mamin tim, do me thonë është nuk e percepton do të me thonë, s'ka shanse, kupton? Ka arritur të bëjë një loj, nëna nuk zvëndësohet kur, pra është të bësha i ka shëni vogër dhe ka mundur që të rritet me dashurin e nënës tuaj. Dashuri e pasë, realisht, edhe kur nuk ka diferencime, është zhë e më e bukën botë. Pa tjetër. Është si puna e muzikës që sa ma shumë ta ndjekish, po se le, dhe ajo dhe bëhet pjesë e jotja dhe nuk... Kë këngë vla jo të adhuronë, kë këngë që ja kjo është përqafimi që përme në nënë, shumë i bukur. Është shumë emocionues. E po mos, po ta shikojmë tani në atë, fillojmë do qajmë dhe tani se aq duam, prekemi shumë. Vla ja adhuronë që do dhe këngë që kënoj unë. Të gjitha? Është për du, është për zoden, është gjë komplet... Po një që ka më qef, gjithë mos e të kërkone për këto mbledhje të duaj e familjare. Tani i pëlqen një kongë, po që do dali në vjetor realisht. Do dali kur vjetor, se vjetor në kemi një, do dali në fund? Në fund të vjetorit, është, kam i kolash që gëzuar 2024, edhe është i kongë që fillon këshu. Kale, kale, malin, në në marton djalin, kale, kale, malin, në në marton djalin. A i ka halë me mpa mu të martu dhe shqisë. Apo gjenë, uza e ti e bërë. Vlaj marton vlajnë. Vlaj duke të thënë, këndoj një këngë se ta bëjë në surprizë, këndoj vetë. Këndoj vetë në dasëm tate. U sponsor, jam po fjeshtë. Po pra, a ti ngelli jetë a sponsor, vetëm jepi drejtim jetës tate. Po sponsor, bë gjithë paguin, qefi paguet. Po pa diskutim dhe paguet shtrejnët. Jo, a i po gëdeset për qefin tate në këtëra. Shiko, po me që ishim të kjo pjesa që vlaj e pret që të martohet, ke një këshu të dashur, një gocë, një shoqe, një... Po për shohim a burë, për ne gocë mirë, se... Jo, që shohim, okej, pa e ke tani. Tani ti e ke dhe po shohëtova, apo qëfar? Nuk e kam, nuk e ke. Është për rrugës, ajo të ardhë dhe unë t'ju afru, po... Kudo bashkoheni? Kudo bashkoheni, se di, mirë dit. Se di, besoj mas 2024, se ajo është... Ku di unë të shishketit? Êshtë lajë, gëtje, mos është në dogan. Në dogan. Ku di unë i shketit, thëtë, pa mirë, gjithës e si... Ore, që shëf këtu poshtë njërë? Unë? Se je gjithë kohës këshu? Jo, asë gjithë shumë. Jo, na e më bërë pak bule fshinë, do më dojnë një që pas të... Êshtë më mirë s'ka, më mirë s'ka. Më mirë s'ka. Apo ku me ndonë për atë? Edhe është kjo forma, kështë të themë, së të themë. Ama cubi, përë, e pra, deri këtu, kemi kaluar dhe ne këto. Po, këto flutrat, e lindin këto. Po, që këngë do t'i këndoja asaj direkt? Jo këshu nga këto me kolosët... Realisht, po t'jetë njeri ju i dur, do kishim... E kam ndu faktikisht atë ajo balada që do dali, sepse kam një vals, është vals për qiftet e reja. Por bëhet për një fillimisht, pasta e përdojnë gjithë. Edhe për atë është dediku, por në që se do jetë ajo, do shijoj ajo. Në që se do jetë ajo, do shijoj një ajo tjetër. Një ajo tjetër, se që të bëjnë. Tani, ajo që ka dhe paska ikur pak i ashtetit, po do vi prapë në 2024. Jo, janë mërzitu pak për momentin, dhe kanë lëngë shtu, një periud reflektimi. Unë po të bëti një balat, ti gjoj herë kur dali, pa. Pastaj,
Unë e di shumë ishtë të do këthe e shte mua. Pasaj të lasin janar. Pasaj të ndrosh mëndi, është e sigur. Tamam, tamam. Po, unë them, Saturnal, do këthe u shpet, se po e të gjuan të atyra këtë balatë. Oh, e morë, e bëjnë të vetën, po. E bëjnë të vetën. E dhe autorsin e marë nga unë. Bere, ikë. Po normal, pa, e dhe autorin. I jebë gjithë e i për dashurin, që a thua dhe. Sa të do japim, se veqë, do japim ditë. Ato këti, ato këti autorsin ke, bravo. Ato, po, mikrofonin, apo mikrofonin dan bashkë vetë. Po, të themi pak në fillimet e tua ti ke rënë klarinetës. Faktikisht, në lice, në lice, po po, në lice, po, se du ta zgjeroj qik, se edhe jam diplomu për klarinet, edhe jam diplomu, po, jam diplomu për klarinet, po ku e kërë në klarinet, kam studiu 4 vite, e kam shit, kam shit, po, u si bje, pse ta ma shkot, po, atër me falj, pse bërë një shkollë për klarinet, dhe pas ta i po që do, dëgjo, po po të dëgjoj, gjdo artist, duhet ta bëjt vetin një instrument. Sepse instrumenti, sa do me që është edhe vet instrument detajist, klarineta shumë, kërkon shumë detaje, kërkon shumë, edhe e studiova, ishi mirë, kupton? Mardhënja ju ishte mirë, deri në qëfar fitje? Po, deri në vitin e 4, në basë si mbylla diplomën. Po. Kur diplomove, peqet diçka me syush nuk shkon. Jo, kisha shumë dëshirë këngën, me thonë drejten, zëri. Edhe më thonë të gjithmona e profja, edhe gjej rasin të falenderoj, është sot është në Luxemburg, pedagoga tje, Mirjan Hasi, e falenderoj, edhe më thoshte, me sulë këshumë ka pas vazo gjithmonë, unë e dipë se nuk studion. Ha, më profe. Thotë, ti keni instrument tjetër, që se merë gjithmonë, e ke gjithmonë me vete, thotë, nuk ke nevojt a marsh në qanë dhe kështë gjonë, ashtë ke instrument të zonin, pra ne nuk studion ti. Edhe këndoja, kisha pasion kongën, kisha pasion zërin, kash. Edhe nuk, dishka që nuk në gjithë, që të shkosht a marsh vete, o dha, kam harru instrumentin, të flesh me instrumentin, po, nuk është. Në fakt e vërtet është. Dërsa unë me kongën flej, për shemë. Po normale, se hejsh do të. Nuk e hejsh do të. Nuk e hejsh do të. Pa ti, duke si këto lëndë, që do të mësosh pa ti të për të kaluar ose për të diplomuar mirë me rezultatet mirë, por që nuk është ajo ëndra. Por, ka dhe diçka tjetër në fakt që duke qenë instrumentist në base ke në Shqipëri aktualisht, janë disa mënyrat të tjera për të përfituar duke qenë instrumentist, pasi tregu në base për instrumentistët është më i gjërë. Letemi duke të ftuar këngëtar të ndryshëm të performosh me ta, ndërsa kur je këngëtar je detyruar të çash të gjitha vetë, pra të çash tregun vetë. Shumë e vërtet. Kjo gjë tani, sa të bën ty të ndihesh pishman, të bën dhe njëherë të ndihesh pishman që ke zjedhur zërin? As pak. Po sa e ka hapur vetën në trek tashmë, sa ke kryuar ti një trek të ndin? Tregu kryohet gradualisht sepse janë akoma një brez që që janë me gjysmën e këmbës, këte i gjysmën e ndejë, kuptonin nga tradita e gjysmën nga moderni. Bravo, edhe gjithë problemi është sa gjonat buka kryon. Dishka e bukur që kryohet dhe i pelqen dikujt nuk është fare problem të shitet në treg si një artist i ri, si një artist që ka shumë karierë, pra është thjesht një diçka shumë e bukur, mund është me bo një kongë, me një tekst që të ngellet përjetësish menjen e njerëzve, edhe ai këngëtar merë karierë të shumë të vrullshme vetëm nga ajo kongë. Nga një kushtë ishe kënga që ti more vrullin me një eshë? Realisht, unë ishte po... Po ajo mendja e vlajt ishte akoma, më tha do bëjmë i këngë për vendin tonë, po së është probleme, eci, nuk është farë problem. Të kemi i këngë për vendin tonë, edhe ishte ideja për vale. Edhe kryu ma të këtu e pret mirë dita ime. Edhe nga vetë, erdi me një model tjetër kompozimi, erdi e këndume... nga një djali ri që i këndon vendit vetë, traditës, vendeve, edhe synimi ishte mos me harru vendin, mos me harru traditën, edhe dishka që e kam pasion pëse mos të bëjnë.
Edhe ajo kongë rezultoi shumë e suksesme. Edhe kështu. Hajde pra le bintu panat, ku bashkojnë valen dy fanat. Fani ma dhe fani vogël, këtu poj prin valës me lodër. Këtu e gjenë sofrën për mik, mbrigjet fanit dërn rubik. Për lat dom gjegjan se lit, ho, gjdo konak me një tradite. Pra ishte teksti, ishte melodia, ishin koreografia, klipi. Edhe në klip disa nga këta që kanë performuar për pjesën e koreografisë, ja, për shembull, ai ishte vllai im, edhe janë ishin disa gjysma e koreografisë kanë qenë njerëz jo, po pra. Po. Bile vllain e vogël me zi e kam fut aty se jo as dalun kështu. Nuk dua të dalë. Hajde më do dalësh ti ku do shkosh? Po dalun. S'po del ti. Po dalun, s'po del ti. Ai se do ulim edhe buxhetin, jo për gjë. Se kush paguon tash? Po kush i paguon gjithë ata? Ja, ja, këta të rrishti të parë. Edhe ky Alori. Ajo goca mbraba, goca gjajës. Quni gjajës, quni halës. Tani këta tjerët shumë pak i kujtoj, sepse edhe janë rritë edhe kanë lëviz. Pa tjetër. Por sot që gjitha ta që zdeshen me ardhë, sot e kujtojnë me shumë nostalgji, me shumë se po bën gati 5 vite konga që ka dalë. Edhe kam qenë i vogël, kam qenë. I vogël kam qenë. Sa kishte 5 vite? 5 vite bën maj. Në maj bën 5 vite që është publiku dhe ka dal. Edhe akoma nga kjo këng, ham dasma dhe sot. E pra se këtu dhe ham dasma. Nga kjo këng. Nga kjo këng. Po tani të dëgjosh këng patriotike në përdasma, sa gjë e mirë dhe sa arve fortës për të mirë. Është gjë shumë e mirë, sepse Mirdita i ka... Je vetëm të ekë zona ndej, e? Jo, po Lezhë, Puka, Mirdita, Tropoja, Kuksi, këto vendet që e kanë të pjesën e patriotizmi, që e kanë rujtë dhe e transmitojnë dhe e trashgojnë. Vlerësohesh, kur këndon të i këmë shumë. Edhe vlerësohesh, normalisht që vlerësohesh. A, pa, fillon ka një shkëllqim. A, bën sofra ti? Bën sofra? Po, po, bëj sofra. Pëse ajo sofra është... Sofra është... Qfar është kjo bën sofra? Unë realisht në gjdo dasëm... Të me shpegosh pak qfar është kjo bën sofra? Sofra? Dikur, se nuk ka pas kështu tavoline, se kjo është shumë e bukur. Po, po, edhe sofra, edhe për kohën e sot, është shumë e bukur. Po. Edhe ka pas sofër. Po, po. Edhe uleshin 12 burra. Diskutonin muhabetet mdhaja me zhjith nëj pun të rëndësishme nëj gjokë shumë. Edhe ullinin edhe diskutonin aty. Tani, sot, sepse ka arë kjo pjesa thash për të mos e harru traditën, edhe sikur ka qenë bëjt dikur, ashtu bëjt sot. Po dakor, po ti si këngëtar, që lidhe këtë kjo sofra? Po ta themu. A ty është maja e dasmë. Bone që në fillim programit me e kënua të kongën e bugur të sofrës, po jo se e lem me një. Kemi disa se kur të ullim i aty. Edhe ullim sofrën, ullim sofrën aty edhe ullim gjithë burrat. Kush ka dëshirë, kupton? Ullim kom kryq, këshu. Edhe njësë në e kongë edhe këshu. O preng Markola, o dere par, o e kan jofto, Shqipni jam bar. O ndash për gishto, ndash për urtije, o tan mirë ditës, o i ka prije. Edhe kjo ishte sofra, por... Unë tani u zgjova, për unë tani u zgjova. Të apën veshë tani. Tani u zgjova, dherë tani kës kanë qenë kotë këtu. Por të shofësh disa dasma që realisht ulen shumë njerës. Bëhen të sofra. Sepse një këngëtar që kënon mes piste, gjithë dasmuarët kërcejnë e këshu, në kom janë. E kupton, kërcejnë edhe me DJ, kërcejnë edhe me këngëtar, kërcejnë edhe pa këngëtar. Por kjo sofra bën i diçka shumë veçantë për arsye sepse i ullë. Edhe të shofesh disa nga momentet, që si vjetë më ka ndodhë shumë bimë, bi 20 raste, edhe
ti shofi që janë gjithë restoranti, gjithë dasmorët që ka restoranti mrena ngrihen edhe rreth sofrës, është diçka që të bën me bë akoma më tepër. Por ka një detaj tjetër. Nuk e dini këtë. Ka një detaj tjetër sofra. Njëherë. Je ti këtu? Je Ronaldo ti? Jam ti aty. Un jam ai burri tjetër. Edhe ta afrojmë te veshi. Filan këng them. Edhe ai thot direkt. E fillon ai direkt. Vap. Oh. Po. Janë po. Po çefi paguhet pra. Si është kjo? Çan ngjyre ka kjo? Gjithë, ëh. Realisht aty verbohesh, nuk ishe. Nuk ishe. Mjafto me të të vi. Nuk ishe. Është daltonik atje. Po kur shef më vonë, shef lloj ngjyrash. Ilberin. Edhe thonë më mirë që paska mësuar këtë goditje. Po ndashtë të goditje hadë. Ore godisë të sa më shumë. Ka një gjë se këte shikojnë edhe djalë të ri, po para ca vite që edhe më të vogër, të shiko, ky mban traditën dhe këndon këtë të tira. Po shiku ishte shiku eri. Edhe fillon aty më shumë versimi. Bi gjitha thjeshtësia për Zotin. Sepse duke qenë se nifemi me njerëzit dhe atje, se me ato njerëz do rrafemi për ditë, e kupton? Do rrahemi kështu, do mendime me gjona. Do rrini mendime tuaja. Do rrihemi, jo do rrihemi, do ndeshemi. Po jo, jo, as do ndeshemi. Do ndeshim mendimet e tona. Edhe thjeshtësia është gjëja që është e vetmja nga gjitha që mund të jenë shumë gjona mas thjeshtësisë, po thjeshtësia. Jo, vërtet, me sofra me gjëra se kjo është. Po, mirë, për post të tjerave që është i djalë shumë i thjeshtë dhe prandaj ai në periudhë në shumë zonën sepse ne kemi parë që sa marri pak shumë famën, njerëzit fillojnë edhe delirojnë. Edhe e kalojnë ndoshta dhe sensin e masës. Po s'është nuk ka pse me na urrit menja për arsye sepse ajo mas populli po na ngren, ajo mas edhe mund të na uli. Kupton? Vërtet. Edhe jo, po këtë që e ke thënë tani, duhet ta thuash shumë shpesh. Që ta digjojnë shumë shumë të tjerë. Dakord, jam edhe ja, sepse për fatë mirë kjo intervista ngelet, e kupton? Edhe kanë mundësin me gjua edhe me më kritiku ma vona, po ti se majtë e fjallën e këshu. Unë e majtë fjallën. Jam bestik i fjallës, edhe... Mbi gjitha, po talenti, gjithë kush e ka i talent. Gjithë kush ka i talent edhe... Po pëse të bësh mundje madhe, po pëse të bësh arrogantin, po pëse të bësh njerë jonë. Pra sepse njerëz jemi mbi gjitha dhe nuk kemi pëse... Ka njerëz që ka qef nga suksesi, si që tha dhe rej, që këshu është... Së dhe mos artisi, këngtare që fillojnë suksesi... marrin pak më hovë. Ne jemi në limitet e kohës, ti kemi bërë këtë kohën tonë. Prandaj ja bëre gjithë të rrëzime shpejt e shpejt, sa filloj të plasim në rrëzime në limitet. Hëbora. Bora, do, ka një pytje, do të qëtë. Ma i tha vetë që nuk do të apërfundoja me një këngë në kryet e sofrës, e këta ndë e bërë këtë këngën tjetër, por me qënë se kjo intervista ishte vërtet ka shumë e bukur, me gjitha elementet, qoftë familjare, personale, po edhe nga karriera jote, ta mbylli me një këngë qëfar të duash ti, se qëfar këtë dashur ti ke këndu, se në si dim këto. Okej, ama fatën ishë jutë. Po, falemderit shumë, Ronaldi, shumë kënajsim. Falemderit nga juve, tani po kënojmi i balad, ose i dishka ta mbyllim pa këmbël, se... Okej, fa tjetër, si dushti. Si dy zemra e një shpirt në të dy, sa të lumtur po shikohemi në sy, gëzuar e bekuara dashni, dashni, ata pushë shpirtin plotë mbëlsi. Uri me shpirti jem, sot po e merë dhe një mbi e mërë, mirë se erë dhe njetën tem, ta hatë zemër. Uri me shpirti jem, bashku thtar jemi në jetë, e bekoftaj zoti madhë, këtë dashni dërtet. Faleminderit. Super. Bravo, bravo, bravo. Publicitet. Faleminderit. Jemi rikthyer. Jemi, po do vjen. Në 19-ën herë jemi. Ku do shkoni? E shikon disa storë ku ikim ne në këtë orë. S'ke ku ikim. Po ka një gjë që personi që do kemi ne të ftuar tani, e kemi lidhje me Skype dhe ti nuk i falet që është në lidhje me Skype. Por do të ketë diçka këtu, ose s'do të ketë lënë ndonjë njerëz nga ata të shtëpisë.
Është i martuar. Se ka lënë gruaja. Dieta i mabet. Profesor Zeb Gjeta, profesor i asociuar, edhe doktor Niko Cish i shkencave mjekësore. Mirëmëngjes, mirëse. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Na dëgjove? Mu vjen keq që e vënë dyshim vetëm një mund pengon edhe ajo është gruaja. Dieta i mabet. Patjetër, mirëmëngjes profesor, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Vetëm do ngrim pak zërin nga regjia, e lutem që të dëgjojmë zërin e profesorit tamam ashtu siç i ka hija, edhe në Skype të paktën. Po pse në Skype po profesor? Ne pritëm shumë të të kishim këtu në studio. Kisha një angazhim pune, tani flas nga zyra praktikisht, por është mirë që jemi bashkë. Me ju dhe teleshikuesit. Patjetër, patjetër, shumë kënaqësi. Profesor, duke sikur në këtë periudhë të vitit të paktën vetëm ju nuk jeni njëri që mund t'ju kapi viroza ose ndonjë temperaturë, se kujdeseni me të gjitha këshillat që ju jepni edhe të tjerëve. E praktikisht çdo njeri mund të preket, por e keqja e jone e qenjes njerëzore është që ne fillojmë marrim masa në momentin që ne ftohemi, na kap gripi ose diçka. Po. Gjëja më e mirë është që ne të përgatisim trupin ton, sepse virozat na vinë në vjeshtë, na vinë pranë verë. Shpeshherë keni pa njerëz që ftohen në verë, edhe është ftohur më e keq. Unë jam tek kjo lista. Gjithmonë më ndodh që të smurem në plazh, të ftohem në verë. Nuk e di pse. Kjo është një kampanjë që bie për ty, e cila të tregon që duhet të përgatisësh më mirë trupin, të shmangësh domosdoshmërisht ushqimet e shpejta dhe të bësh shumë kujdes për ato gjëra që i çon trupit tënd. Sepse është prehja që shpesh tallemi, ne jemi ato që ham, është plotësisht e vërtetë. Po të mos ishte e vërtetë do ta kishte harxuar koha. Dhe për këtë arsye ne duhet bëjmë shumë kujdes si të përgatisim trupin të jemi imun, të jemi të fortë për ta përballuar një viroz që vjen apo një ftohje. Si ta përgatisim trupin? Se e thënë kështu ta përgatisim, okay, hajse po e përgatit, po çfarë të bëj? E fillojmë me atë, domethënë ne jemi ato që ham dhe që pim natyrisht dhe duhet bëjmë kujdes për këtë. Do të thotë që në qoftë se ju hani një sanduiç për drekë, nuk keni afër shtëpisë, nuk urej që kërkush mos ta ketë, askush mos ta ketë zakonshme këtë gjë, është një ushqim i cili ta gënjen mendjen dhe trupin, por ti nuk e marr ato, ndoshta mund të kesh marr kalorit, më falni, por nuk e marr ato lëndë ushqyese për të cilat trupi juaj ka jo vetëm nevojë, por ka domosdoshmëri. Dhe në qoftë se këtë e përsërisim vazhdimisht, pra është si shpreha që dikur nga varfëria hanim 6-7 muaj fasule. Po. Fasulja është gjë e mirë dhe ne shqiptarët e duam, por 6-7 muaj është si thoni ju shqiptarët e bit too much, është e fjesë shumë se thua. Dhe kjo nuk është një përgatitje e trupit tuaj për të përballuar një viroz apo një ftohje apo diçka tjetër. E po profesor, atëherë s'ka pasur dimër atëherë me 6 muaj, 7 muaj fasule se po. Më ngrohe globale se çfarë paska pas në Shqipëri. Jo, është pikpamja është serioze sepse ne themi fasule, por në zona tjera kanë pasur patate ose në lagra me mish ose diçka, po dua të sjell punën që një anshmëria, qoftë edhe një ushqim i mirë, në qoftë se ju këtë e merrni në mënyrë një anshme, kjo nuk ju përgatit trupit tuaj. Po themi, po me që e filluam me fasulen, po e vazhdojmë me fasulen. Atëherë zi e thjesht me mish apo pa mish dhe Me mish gjithmonë. Po, por nuk mjafton kjo. Duhet kemi edhe erza, duhet kemi rigonin aty, duhet kemi pataten bashkë me të, duhet kemi karrotën, duhet kemi ndonjë qep dhe në rastin konkret, tani po duket sikur po futemi edhe në pjesën e kuzhinës, por ne kaluam si të gatuajmë. Po, duhet që ato ti për shembull karrotën mjafton ta qirojmë, ta lëmë aty. Pataten ta qirojmë, ta dajmë 2-3 copa, po kështu qepën. Pra nuk ishte ideja për ta miksuar, sepse ka njerëz që nuk e duan, e duan fasule, nuk e duan me këto. Dhe mjafton që të zihen bashkë dhe të në lëngun e fasules, pra dhe në fasulen vetë, të kenë hyrë këto elementa, qoftë vitamina, qoftë proteina, qoftë gjëra tjera, të jenë bashkuar me fasulen dhe ne marrim një ushqim më kompleks. Dhe kjo është pikrisht ajo gjëja që neve na ndihmon trupin. Patjetër. Unë them një gjë që tashmë popullata ka filluar ta njoh, sepse ne jemi konsumator jo të mirë të mjaltit dhe të vajit ullirit. Mjafton të themi që nëse ne si shqiptar
do të konsumonim vaj ulliri sa mesatarja e Italisë. Ne kemi rreth 2.5 herë më pak, 2.6 herë më pak. Sasia ullirit që vjetë u ba problem për të shitur, do të ishte konsumuar e gjitha Shqipëri dhe së do të nadilte. Po kështu jemi edhe me mjaltin. Po ju them një shembul me bletën dhe me mjaltin. Në qofë se, si që po bëjnë disa bletritës hile qarë të ri, sepse zakonisht bletritës i vjetër nuk e bënë, në zhjojnë e bletës i helë ca shërbet. Dhe bleta e hak të shërbet dhe e nëzirë një loj mjalti, cili nuk është mjalti plot. Nuk i ka ato përpërsi që i duen nga lullet dhe tjera, dhe është jo i mirë, i mangët. Por vështroni dhe krahasoni me njëri ullë. Në qovë se një bletë punëtore në kulos, pra në lule, jeton 20 dhe në 60 ditë dhe punën dhe kontribon, në rastet kur ne ushqejmë me shërbet, ajo jeton vetëm 20 ditë. Se ndollë kjo? Sepse bleta vetë, jo vetëm që nuk ka arritur që tek mjalti të përcjellë ato element që marrë nga lulet, por nuk i përcjellë as për trupin e vetë, pra ajo është e mangët dhe vdes më shpejt. Kështu ndollë dhe me njëri unë. Kur neve kemi një ushqim një anshëm, kur neve nuk konsumojmë qajra, kur neve nuk marrim elementet të tjerë që na duhen nga natyra, atëherë ne jemi të mangët dhe jemi të prekshëm nga viroza, nga ftohura, nga çfarë do lloj sëmundje. Po persona si puna ime që kanë një muaj që ka rënë imuniteti dhe ka kjo viroza më kap njëherë mikënzër, njëherë me temperaturë shumë lartë, tani jam me rruf. Shikoni. Dhe shikoj shumë persona të tillë këtë periudhë. Po, unë vazhdimisht e them dhe duhet mirë kuptohem me ju dhe me teleshikuesit. Unë jam në fazën e parafarmacisë, pra unë ju jap këshilla se si ne të mbrohemi, kryesisht të mbrohemi dhe pastaj si ti luftojmë, por lufta me këto mjekësinë alternative nuk është aq e shpejtë sa që bëhet me kimikatet, me ilaçe. Por, për shembull, një njerëz që pretendon që po e prek e ftohma, pra po ftohet se u lagë, u djersit, diçka tjetër, ose është sina virozës të ka filluar një rrugë e vogël, duhet domosdoshmërisht të fut 2-3 herë këmbët në ujë të nxehtë, që vjen duke u nxehur derisa të skuqen këmbët, por me uthull. Dikur e kemi pas traditën me krip, nuk ka nevojë për krip, hell 1 litër uthull, po tjetë uthull e mollë segrë është ideale fare, por çfarë do lloj uthulle, dhe shkon duke shtuar ujë derisa të skuqen këmbët. Një mas tjetër shumë e mirë, natyrisht do të veshesh mirë dhe të bash kujdes që të ndrohesh sa herë që të djersitesh. Një mas tjetër, dhe këtu nuk futet këto medikamentet, pra i përdoru këto medikamente që në nxisin djersitjen me zorë, ose që e simulojnë djersitje. Nga nga tjetër duhet të pim qajra, dhe po i redisim disa nga llojet e qajrave që janë më të mira, dhe nga nga tjetër duhet pa tjetër të përdorim propolis. Propolisi vjen nga bleta, është një element që bleta gjanë me dyllin, por nuk është i tillë. Bleta e përdor për të izoluar zjojnë e vetë kur ka të plasura, të qara dhe tjera. Dhe ky çfarë ka ky përbërës? Ky është një element i tillë, i cili është antibakterial, antiviral, antimyk. Pra të gjitha këto i marrim me njëherë. Dhe kjo është aktualisht serviret për konsumatorin, për populatën, në formën e tretësirës, në alkohol ose në vaj, në vaj bimor. Që të dyja janë shumë të mira, qoftë vetëm thjesht propolisi, qoftë atëherë kur kanë tretur edhe rigon ose tjera, kanë shtuar vajra tjera ndër. Dhe këto merren 5 deri në 12 pika nga 1 deri në 3 herë ditë. Po. Në gojë, natyrisht, e këto shërbejnë për të eliminuar këto djegjet e fytit, kollën edhe rrufën, por ndihmojnë edhe në probleme që ke për shkak të rrufës, ose ftohjes, tek syt, tek veshët, tek blokimet e ndryshme. Tani këtë periudhë, profesor, dëgjojmë edhe këshillat. Stanse, lamë qajrat pas sjaruar, është periudha që të konsumojmë se zban 2-3 qajra në ditë, dhe qaj gjithmonë duhet një orë largushimit. Është e gabuar ajo që ne bajmë fill mas ushqimit të marrë një qaj. Kemi barkun plot me ushqime që kemi konsumuar dhe pastaj qojmë edhe qaj, ma atë një qorba aty që trupi nuk arrin të asimilojë si duhet. E mira është që qaj të pihet pa mbëlsues, por në rasin kur përdorim mbëlsues, do të përdorim mjalt, me një kujdes që e përsërisim vazhdimisht, që mjaltit pas hillet sa po të vjen qaj në tavolinë, apo sa po e nxjerr nga zjarri, sepse është temperatura 90-100 gradë.
duhet presim që temperatura të bjerë 40 gradë ose më poshtë, ose e thënë ndryshe në atë temperaturë që ne zakonisht duam ka ta konsumojmë. Po. Dhe duhet kemi një kujdes që çaji sa më i nxehtë që kishim dikur tendencën pije pije të nxehtë ashtu të mirë. Digjen dhe gjuhën edhe qelzën, nuk është e vërtetë. Ajo nxehtësi nuk të ndikon për mirë, kështu që ne do ta pim në një çaj të ngrohtë si thua. 30-35 grad, 37 grad dhe 40 grad dhe në këtë moment hedhim edhe mjaltin me cilën e përzijem. Sa prandime kemi bërë deri tani? Çajrat e malit që ne e quajm, qoftë sideridis, ajo verdha e jugut, qoftë rigoni që kemi të veriut, mund të jetë lulja blinit, mund të jetë kamomili që janë shumë të mira për këtë periudhë, por në të njëjtën kohë tu mund shtojmë edhe një risk limon, mund shtojmë edhe 2-3 riska të vogla të gingerës, të cilët ndikojnë pozitivisht. Po. Natyrisht që në këtë periudhë është shumë e rëndësishme, po shumë e rëndësishme, që njerëzit mbi 45 vjeçar të konsumojnë një çaj me gjethe ullirit. Dhe siç kemi thënë, çajrat e gjetheve, të luleve dhe degëve, njoma, zakonisht nuk zihen, bëhen emulsion. Pra, zihet uji dhe pastaj hidhet çaji, lihet 8-10 minuta dhe pastaj konsumohet. Gjethja ullirit bërë për jashtim është një gjethe e trash. Po, dhe fakt, më falë profesor, hera e parë që dëgjojmë këtë me gjethën e ullirit. Qaj me gjethën e ullirit. Opa, vetëm një. Këtu futa unë, po. Ja, tani jemi. Po, me thoni, ju lutem. Me thoni, ju lutem. Për pjesën e gjethës ullirit. Për pjesën e gjethës ullirit. Nuk e kemi dëgjuar këtë dhe nuk e përdorim. Shiko, çdo njeri mbi 45 vjeçar duhet ta përdori. Pse? Sepse ajo është përmirësues ose ndihmon shumë për diabetin, të ndihmon shumë për tensionin e lartë dhe për infeksionet në trup. Është një çaj që na ka dhënë perenia, kushdo mund ta marr falas, por mundësisht mos i mbledhni gjethet në qendra qytetit. Për fat të mirë ka një tendencë Tiranë që të mbidhen edhe pemë frutore siç është shega, ulliri apo bimë të tjera. Mos i mbledhni ato sepse janë gjithë pluhra dhe gjithë gazra, por duhet i mbledhim në fshat. Për ndryshe edhe po t'i blejmë është shumë e thjesht, duhen 2-13 gjethe për një çaj, por duhet jetë e thatë gjethja, se kur është e njom të vjene afet. Dhe kjo ndikon pra shumë në përmirësimin e situatës me diabetin, me tensionin e lartë dhe lufton infekcionet e trupit. Dhe kjo është një çaj shumë mirë për andaluse dhe të moshuarit që i kanë tendenca ose kanë shfaqje tensionit lartë ose rregullimi i tensionit të diabetit e tjera, ato duhet ta pinë dy çajra me gjethe ullirit ditë. Shumë interesante kjo. Çajrat për të fëmijët e vegjël në këtë periudhë, kur mund t'i nisin profesor? Çfarë moshe dhe çfarë çajrash përdorin ata më shumë, sepse tani ndoshta duhet të dimë edhe moshën që përdoret edhe ëmbëlsuesi si mjalti në përzierje. Flas për një mikeshën time se ka fëmijë, po. Shiko, këto çokat për mikesha për kështu bëhen në telefon jo publike. Flasim për një pjesë të mirë të audiencës që mund të jenë nëna me fëmijë ose baballarët me fëmijët e tyre të dinë shkruajnë. Dua ta shtensionoj situatën si mirë bën, jo atë presim nga ty patjetër. Sipas OBSH-s dhe unë jam bindur nga kjo, mund të shikoni edhe ju, rëndësia për një njeri janë 1000 ditët e para. Natyrisht është çdo sekond e jetës vet, por që nga lgjizja deri nga mosha 2 vjeç, 2 vjeç e gjysëm. Pra 1000 ditët e para janë jashtëzakonisht të rëndësishme, vendimtare për ecurinë e jetës njeriut më pas. Dhe po si pas OBSH-s, deri në 6 muaj, kur është e mundur, kur mamaja ka gji, nuk duhet përzier më asgjë. Është mesi korrikut, mesi gushtit, çfarëdo që të jetë, nuk do ujë fëmia kur ka gjirin e nënës, sepse perënia është teknik më i madh se njerëzit dhe i ka bërë që qumshti të jetë i tillë, që i ia plotëson gjitha kërkesat fëmisë. Pas moshës 6 mujore, duhet fillohet nga pak me këshillat e mjekut pediatër praktikisht, por me çullra, me lëngje të ndryshme, të cilat do të jetë në sasi të vogël, pra ta ndihmojnë pak ose ta mësojnë atë tretjen e fëmijës me këto gjëra, por shumë pak fare. Kur fëmia i kalon 2 vitet e gjysmë, atëherë mund të procedohet me një ushqyerje qoftë edhe, si më thanë, në thojza si të rriturit. Pra mund të hajë gjithçka fëmia, gjithmonë duke ruajtur masën.
Tani, në qovë se një, themi që një rritur, një 70 vjeçar, të pi dy kupa me qaj, me gjethe u lirit, një paradite, një mazdite, se zban një orë largushimit, si para, si mrapa, s'ka problem. Mm-hmm. Për fëmijën, tani ne flasim për një sasi shumë të vogël, disa luk qaj, si thuash, në total, i cili konsumon po këto qajra të vendit. Rekomandoj shumë qajra të vendit, jo se qaj i zi apo qaj i jeshil nuk është i mirë, por për shkak të largësisë që kemi, qëndrimit në përmagazina dhe pikpyetjeve tjera, është shumë më mirë të përdorim çajra vendit të cilat na i plotësojnë plotësisht këto nevoja. Po fëmijët janë shumë të prirur, doktor, që të shkojnë pra të shkojnë drejt ushqimeve të shpejta, të konsumojnë sa më shumë ushqime të shpejta dhe prindrit shpesh herë detyrohen që t'ia plotësojnë ato kërkesa që ato kanë. Si mund të mbajmë ne një lloj balance në këtë pjesë? Çfarë këshille mund të japim? Të kërkoj ndjes që nuk jam hiç dakord me ty. Kjo është një stereotip e formuar nga prindrit, ashtu okay. Siç ne themi që fëmia i vogël djalë do makina dhe armë për të lozur, ndërsa vajza do kukulla. Kjo është një stereotip i krijuar nga ne prindrit, se këto i ofrojmë dhe me ata luajnë. Fëmijëve të vegjël, fëmia është thoshin kod partisë një fjalë që i shkon për gjithë kohën, pavarësisht se është përdorur kod partisë, fjala nxit shembulli edukon. Në qovë se fëmija, shef prindrin që nuk prind kur qaj, pse do t'a pia i qaj? Po, e vërtet. Do me thanë, duhet bëhet habit, duhet bëhet sjedhje në shtëpi që fëmija ta konsumojnë. Ka disa fëmija, është e vërtet që ka disa fëmija më rezistent. Dhe këtu qëndron ajo, si thuash, rekomandimi i testimit në 17 herë. Pra në qovë se fëmija nuk kanë lule lakrën, apo brokolin, ne i themi, për hatrin tim, për një lodër që do të blej, për një favor që ti bash, një shëtitje mazdite, do të hash vetëm një copë të vogël. Po. Dhe kjo do bërë 17 herë. Herën e 18, fëmija ka mësu qelëzën me këtë dhe do të kërkoj vetë. Wow! Pra ndaj unë sot e kësa ditës i habamjet, të shfaj prindërve. Për habamjet ka dhe një gjë të interesante, se ato në qovë se si gatun mirë, të binë si të jargavitura. Duhet të kemi kujdes që ato ti pastrojmë, ti pjekim, ti apim një faqe me të pjekur, dhe pas në 150 gradë, për disa minuta, dhe pastaj ajo gatuhet si perimet e tjera të jargavit dhe nuk është e bezdisur. Tek fëmijët ju lutem për t'ju rregulluar shijen, fruloni këto, pasi keni zirë supën me bamje, me gjërat e tjera, po gjellën, frulojeni që ato të mësojnë shijen pa kuptuar që është një bamje që e bezdisin ato qimet, se qelës atyre është më ndjeshme, dhe më vonë ata e kërkojnë vetë. Mm-hmm. Sa interesante, emor profesor. Profesor, këtë do nga vishë në studio. Këtë do një, jam gjithmoni hapur, por së kisha një nga kisë punet të tilë që edhe distancat e tila dhe trafiku nuk do një preziko. Profesor, ka një gjë, ftesa është totalisht e hapur për të folur për ju. Ne do të kishim shumë dëshirë që të flisim për ju, për libra tuaj, për koleksionin tuaj, dhe për këtë personin Zergjeta i cili sa flet të gjënë gjithë njerëzit me vëmëndje, sepse lëshon këto perla dhe këto informacione që ne nuk i dëgjojmë herë tjetër. Ere pare, jo, në asot që dëgjojmë edhe procesin e shijes dhe këto këshilla ka shumë interesante. Të presi, ftesa ishte ka shë hapur... Dhe mira është që këte nuk e këtë një dëgjuar vetëm ju, por edhe të leshikuesit, sepse kjo do të transmitohet. Nuk ka qatë pa mundur nga njeri ju. Pra, unë ju thashtë që hera e 17, si tu ashtë, herën e 18 e kërkon fëmija, funksionën për që farë dolloj ushqimi dhe pije, si tu ashtë. Por është shumë me rëndësishme që të përqendrohemi të produktet e vendit. Është shumë me mirë një kokër molle vendit, se sa një avokado, e cila ka në fakt vlera të krahasuar të matura me peshore të analizuar, si thua, jo si peshë, por si përbërës, ndoshta avokado është më lart, por duke marrë parasysh që organizmi jonë është mësuar me prodhimet e vendit, duke marrë parasysh që ajo transportohet që larg, ajo mund të qëndrojë në magazina, është gjithmonë një mollë e shëmtuar e vlerë të tregu fshatar më e mirë se sa ajo. Patjetër. Profesor, shumë faleminderit për gjitha këto këshilla dhe informacione që na dhe ditën e sotme. Të presim në emision, në studio. Ishte kënaqësi. Të përshëndesim të mbarë. Faleminderit. Ditë e parë dhe për ju. Faleminderit. Çfarë profesori? Është kësaj. Fantastik. Ky është kësaj. Është ne kemi herë pas here në pjesë të emisionit ton, por të realizuara intervista jashtë atje në vendin e punës së tij për shkak edhe të distancës edhe
ai nuk do të shkëputet edhe nga bizneset e ti, edhe nga puna që kanë në administrat, si një ekspert për bujësin në Shqipëri. Mm-hmm. Janë këto vlerat të shtuare që të pak të ne kemi disa nga profesorët që kemi në Shqipëri. A ish pak sa kemi, sa kanë betur. Po, për imbajmë shumë në pëllëm të dorës. Mos na ikin gjithë. Po, jo. Ja, bo, bo. Kam një njëri që më lastohet. Mosu bënd. E rëndësishme është që ne e mbyllëm tani. Ore, unë do lastohem 17 herë, të 18 do ma thoni. Bravo. Do na mësohet dhe neve qelza. Po, do të mësohet qelza. Mirë, flasim për mësimin. Flasim më vonë për këtë. Shkotere vazhdojmë flasim, ndërko t'ja hedhim atë linjën shef krenarit. Po, t'i lëm edhe pak apsirë këtyre domethënë publicitetit edhe reklamave po, që kemi se janë duhet patjetër t'i respektojmë sepse meritojnë që kështu më pas pas reklamave direkt me shef krenarin dhe të ftuarën e tij për ditën e sotme ne nesër ne nesër shtat nesër këtu bazi këtu jemi ne do zgjoheni me ne se s'keni sa të kalosh i bukur ditë të mbar paçim. Sërish jemi në këtë mëngjes së bashkut zonja e zotëri. Unë sot kam një të ftuar vërtet shumë interesante. Ajo është një mikesha ime, ajo është një supermarse, ajo punon në real estate dhe sot do ta shohim ndryshe se kush është ajo pas sigles. Ja, me dashur miq, ka ardhur momenti që të ftoj Odinela që ose mikeshën time mund të avish zonja e Odinel. Emri ke shumë të veçantë dhe përgëzoj atë njëri që ta ka dhënë ty këtë emër kaq të bukur. Është me historik në mbrapa, kënaqë si njëri që u takuam sërish dhe shumë kënaqë si gjendemi këtu bashkë. E nisim dhe mëngjesin bashkë. Po, nisim këtë mëngjes e faleminderit shumë që le angazhimet e tua dhe për të nisur këtë mëngjes së bashku. Të lutem kënaqëse inja. Atëre, dhe parë se ne të nisim, do më thëmë që kush jeni ju, për anë e emrit tuaj, Odinel. Atëre, në fakt të them vërtetën të gjithë më pyesin, në moment që them emrin, pra shumë i veçantë dhe shumë i rrallë. Vetëm kështu që emri im daton nga emri i gjyshit tim, i cili ka qenë Hodo, dhe unë kam qenë fëmija i fundit në familje i lindur, dhe kështu që ne kemi pas tradita që mbajmë gjithmonë emrat e gjyshërve, dhe kështu që nga Hodo u konvertua në Odinela. Odinela. Atëherë Odinela, kur unë të bëra ftesën, më thatë që kam qef të gatuaj makarona dhe sallatë, që t'jemi transparent të teleshikuesit tanë. Dhe sot unë kam shtuar salmonin, kam shtuar djathin parmigiano, spinaqin, lajmë, portokallë e gjitha. Para se ne të fillojmë të gatuajmë, si kemi marrëdhënie me gatimin dhe si gatuan fëmijët tu? Marrëdhënie me gatimin. Pasi ju jeni dhe nga Përmeti, duhet ta themi që jeni në kuqire. Po, përmetarët mbahen në fakt e gëzojnë të status. Shiko, të qëri në biznes, të qëri në familje është pak vështirë që të mund të konkordosh. Si koordinoni të dy? Po, si koordinojmë. Thjesht është gjithmonë ajo që besoj ditës së sotme është sfidë për të gjithë, është balanca, gjetja e kohës duhur për çdo gjë. Duke qenë se pjesa e rutinës sot besoj të gjithë shqiptarëve është shumë e angazhuar dhe shumë le të themi pasi me njëri në biznesin tuaj jeni me takime, me orarë. Që të punosh në real estate, themi të vërtetën është një industri më të bukur të mundshme. Do ta tregoja atë që po punoni ju, po ju tregoj pak më pak me rutinën dhe me gatimin. Pra, jemi gjithkohës vetëm të angazhuar dhe gjithkohës është shumë vështirë që të kesh një moment tëndin për të pasur dhe hapësirën e gatimit. Atëherë do ta ndërpres atë, po çfarë konsumoni ju që e keni të trup kaq të bukur? Që konsumojmë. Po pikërisht këto, ruajmë një balancë mes karbohidrateve, proteinave, pra evitojmë në maksimum gjatë të skuqura. Le të themi kështu dhe mundohemi sa më shumë të fusim pak më shumë pjesë të rutinës, le të themi mishin e bardhë, peshkun dhe mishin e pulës, më shumë se mishi i kuq. Por që unë fatmirësisht kam prindrit që rrinë shumë në fshat dhe kujdesim që çdo produkt paktën ta marrim gjithmonë nga fshati. Po unë do thoja që kur prindit ty të vinë, ta marrin çdo gjë përmeti. Apo. Ne marrim gjithmonë djathë, shumë e vërtetë. Atëre, Odinela, kur e ftova, për të thënë drejtën për gjithë zonën, më thanë konsumoj qelliqe shumë dhe makarona më pëlqen sa kur janë me frutadeti ose me peshk. Dhe unë i kam bërë dy zgjedhje Odinelës. I kam bërë që
këto domate, do të një pjesë të domate të kombinoj me sallatë. Me sallatë, sa do të shtoj pak djath parmezano, portokalle këto, edhe e kam marrë dhe salmon të tymosur, gravelax. Gravelax që ne një pjesë do ta përdorim për sallatën dhe një pjesë për të. Ndërkohë tashi që unë mbush pak të nxjerrë me ujë dhe ne fillojmë e presim gjysmën për sallatë dhe gjysmën për të, unë po vë ujë në zjarr. Okej, okay, hajtë ndajmë pak punën pra. Po me gatimin, do më dhe me thikën, që e përdo ke sa të desha me të kute, sa shpete, që ke bërë një shtër farë, më më... Po, më falë, përmetarët në bajnë për guzhinjerat mirë, të. Në fakt, përmetarët bajnë për guzhinjerat mirë, por gjithashtu edhe për... Mikpritje. Mikpritje, për njerës shumë të qetë. Ta shi, kur të ndhe komunikën dhe flasin, po me kubike të vogla se... Kur të konsumon... Nuk kam baruar akoma. A, s'ke baruar, më falë. Jemi duke përgatitur mizën plasëm. Po, dhe ne në falë se dhe në prema se në ka të rutina profesionë. Pa tjetër detajist dhe pa tjetër mirë kuptoj. Pra, po thua e që jemi shumë i pritës, por një ndërgjët përveç që artë gatimit është që ne jemi shumë të mirë dhe mbajmë shumë famë për likon e arës. Likon e arës është e mërë të lushme. Mi këti, keni qëndoj njerën për meti, këni vizituar? Unë për meti me vizitoj njerën në vitë, se ndrejshë, shkojnë të banjën të bënjës, shkojnë bënda në për meti aty të kur ishtë turizmi vjetër, edhe është dhe restoranti, nga të restoranti që ka qenë që kotën verit. Dhe... Po, që është jenë të hershme. Po, të hershme që, për hirtë të reklamës nuk mund t'i përmëndot. Edhe knaqën vërtet, pasi një pritja është fantastike, njerëzit janë shumë të qetë. Edhe janë dhe të bukur si puna jote. Pa, i mbajmë në këtë status. Atëre, pasi ne po bashkë bisedojmë dhe marketohet një restorant, një hotel, një shtëpi, për shumë dikur në shtëpinë time, në lagjën ku jetojmë në Tiranë 3, po më falni edhe për të rishkut, një shtëpi u lëshon të 300.000 lekë, dhe sot ajo është me 1.600 euro, 500 euro. Edhe më bërë shumë për shtypje. Po nuk ka as kapot, nuk ka as kapot. Janë një sër arsyesh pse motive. Mos duken pak abuzive për shkakun se si shto. Abuzive nuk mund të themi totalisht sepse jo se nuk ka vende për abuzim, pra mund të kemi deri diku në disa vende edhe mund të themi, por duhet të shohim edhe diçka. Janë disa aspekte që çojnë në rritjen e çmimit. E para kemi shumë të huaj, të cilët po vinë, po spostojnë, po punojnë këtu, po integrohen në Shqipëri, po hapin biznese në Shqipëri. Gjë e cila instinktivisht se rritën e çmimeve, dakor? Kjo është një pjesë. Një pjesë tjetër është fakti që po fillohet dhe po bëhet trend shumë mirë biznesi, konvertimi, është dhe fakti i hapjes së Airbnb-ve. Ku dhe në fakt kjo daton edhe me shifrat të cilat kanë bërë në arkun një vjeçari rreth 4.4 milion euro të ardhur zhbulimi në Shqipëri, që janë futur brenda vetëm nga Airbnb. Po, në ato shtetëria e ndërtimit palestinian. Shteti jo në përfiton nga gjithë, se ka plot B&B për shumë që shteti jo nuk merë asit taks. Tani, si është bërë kjo, si është tregën që ose? Tani, momentalisht të B&B-ja është vetë strukturën B&B se cila mbanë le temi përshindet e vetës i komisionin, ndërsa shteti shqiptar pa tjetër në shpitë që të cilat të jepen me qëra dhe meren për sëri për B&B mbanë taksën, dakor? Por momentalisht, jo, pronarët të cilët kanë një apartament dhe lëshojnë në mënyrë autonome për Airbnb, momentalisht akoma nuk kemi një ligj i cili arrin të taksojë këta njerëz, pra këta pronarë për të mbajtur ndonjë komision. Nuk e di mande ç'do të bëj, edhe duke qenë se është biznes i ri në Shqipëri dhe detyrimisht është duke u parë besoj. Rezultatet janë ato që janë dhe janë shumë të suksesshëm, sepse është konvertuar tashmë në një formë biznesi. Në rregull, do të thoja edhe për shumë, diku një restorant me qera, në Tiranë 3 ku unë jetoj, guton ishte, mund të meshe për 1.000 euro, 1.500 euro maksimum. Ta shi është bërë, du më dhënë, ka shkua nga 1.500 euro kompletuar në 2.500 euro. Në vejtë dhe, ajo është lagje, guton dhe, më dhe arritu të shmime që unë me njerë, për shumë se duhet të alinë me... Kemi rritje të shmime, që kemi kudo në gjitho fush, nuk kasim që kemi vetëm real estate, besoj që rritje të shmime vjen gradualisht dhe vjen në sistema ekonomik global. Shumë, një pako makarona dikur, për shumë që unë përdojë cilësore, të themë drejtë, kam pasbërë 1.300 lekë, 1.400 lekë, të shi ka vajdu 1.700 lekë. Për shumë, kjo makarona, ori kete që unë përdojë, të markave të mire, kjo ka vajdu 2.700 lekë.
Dikur ka qenë 2200 lekë edhe. Është ajo që thash, pra rritja nuk vjen fakt pas vetëm real estate, por është rritja globale, thon kështu. Pra, ka marr le të themi kjo rritje ka filluar kudo, duke nisë në Europë dhe në shtetet më të fuqishme, patjetër që na ka prekur dhe afektuar dhe ne bashkë kështu. Doja të flisë edhe pak për. Rëndësi ka aman që rritja të vijë në një formë, në një vilinear, në një balancë, le të themi dhe me produktin apo dhe me mirëqenien që ka dhe shteti. Që nge për të prerë Odinela që nge nona para. Duke e fol me të gjurën e zharkonit të përdiqën të falë. Përdiqë shmërin të anë, në fund ditës. Më përqenë shumë. E ne që do të vësh tiganin që t'i vëmë? Po pa t'i dhëmë direkt, Odinela, direkt. Që e gatuam për shumë... Familjarëve të mi. Familjarëve tu ose vetë, do më dhëmë ti ku më lidhe një shpi. Pasi drekat e tua më shumë... Në vërtet drekat e mia më së shumti janë jashtë. Po pra janë jashtë. I vetmi vakt që le të themi konsumojmë gjithë bashkë është mëngjesi, edhe ato e kemi gjithmonë me vrap, sepse duhet dalim shumë herë në shtëpi. Dhe patjetër të dielën, po, nëse nuk kemi gjithmonë ndonjë vend jashtë Tiranës, por që kryesisht le të themi që të thash, ne kemi një dietë balancuar mes mishit kuq dhe të bardhë, që do të thotë ne kemi 3 herë në javë, pra darkë, po kryesisht kemi gjithmonë peshk ose mish pule dhe vetëm një herë në javë le të themi të bëjmë. Po çelëpë do konsumon çelëpë se ju e gatuan edhe lepër. Lepur, nëse do gjejmë lepur në një vend ku mund blenim lepur, është dim që është i mirë, okay, po është ideja që lepurit janë shumë bukur, por shumë kohë për gatim. Themi të vërtetën tani. Është vërtet, ja. Ne po flasim gjithmonë që nuk kemi atë kohë në duhur në dispozicion. Atëherë, përgjithë zonja zotëri që jeni duke na ndjekur me Odinelën, jemi duke bërë një makaron orikete me qepto njoma, me salmon. Ndërkohë, në radhe partë të punës kemi vën ujnë në zjarë, aje ka marrë vale, kemi edhe kripë vajnë e ullirin. Ndërkohë, jemi duke përgatitur gjelën e makaronave. Ma ndej do t'i shtojmë pastaj pak salmon. Po. Okej. Në përqende shumë, unë dikur marketoja, Odinela dhe gjithmonë flasim për fushën e gastronomisë dhe komunikimin me njerëzit vërtet nuk është shumë i lehtë. Si a bërë nësot një fermë ka që bukur si ju për shumë se keni vëllë dhe njerëzish që takoni dhe janë të vështirësirat që për shumë në komunikim pasi ato që kanë ndekë për shumë që bëjnë një pronë i duke vide sigur që a janë ose që marrë një që... Njerëzve, pra raportet me njerëzit janë ndër raportet më të vështira të mundshme, por gjithashtu do të thosha edhe më të bukur të mundshme. Tani, nëse ka vështirësi, patjetër që ka vështirësi. Mendoj që në çdo biznes ka vështirësi, kështu që nuk mund të specifikojmë diçka në lidhje me këtë. Por që kjo është gjithsesi në varësi të raporteve që një individ do të krijojë. Pra ka gjithmonë limite, ka gjithmonë bariera, sikurse ka edhe pastaj le të themi raporta të cilat mund të jenë pak më fleksibël në nivele shoqërore apo diçka të natyrës. Por jemi ne që vendosim gjithmonë. Po shoh të ndërtimet në Tiranë, ku bëjnë ndërtimin në Tiranë, do më poshtë bëjnë gjithmonë o bare, o restorante, e që këthejnë po ku, edhe duke marrë të treni që njëzit po ikin e tu, hape restorante, e thejnë. Jo, nuk mund të them që po ikin të gjithë, sepse... Tu më shumë në për shatra, në për... Shiko, duhet të themi të vërtetën, në përqenë nuk në përqenë Shqipëria është Tirana. Ta të themi të vërtetën. Që që, por ajo që të temi të pjesa e restoranteve, të pjesa le të temi këtu dhe ja këtë në skenari këtu, në një është... është profesioni, është profesioni. Po, po, ja, që të restoranteve, lokaleve dhe kjo faciliteteve që tash më krijohen, kjo sepse njerëzit, pasi që ne folim në fillim rutina, koha është ajo që është, nuk po kanë më kohë fizike, për të alternuar dhe për të skostuar në vëndet të ndryshme për të një kata apo për të gjetur facilitetet më të aftët apo familje. Dhe kjo të ndajnë në gjitha ndërtimet për ndërtojnë dhe për zhvillojnë në konceptin e rezidencave. Pra që ti ke gjithdo gjërë që të duaj pikërisht në banesën të tjeton. Dhe kjo faciliton shumë në fakt që gjithë procesin për gjithë me. Mendoj që nuk edhe ju në bërësit që keni kotas në sot që të mbyllë punën tuaj dhe mandet të vini diku jashtë, banesës që jeni prezidentës tuaj për të konsumuar një kafe. Së kore është ajo që është për gjithë. Në zdo që të jetë komerciale në fond drejtës. Atë profesionin dhe në shtirën e zënavës. Në është për gjithë të ta. A do do jemi qikë në fond drejtës e në shumë hapë dhe në fund. Edhe për që që e mbajta atë në dhe në fond. Atëherë, për gjithë zonjën e zotëri, i odhëm garuzhët me ujë. Nga ujë orikete. Se amidoni makaronave e gjitha ato.
dhe bën mbledhjet. Pse on të kemi invituar Kribën pas erë ka Krib, ka vani Ulliri, omegën 3 që e ka salmoni, pak qep të njome ato. Të shini në tjerim edhe në piper të zi. Edhe në pak piper të zi. Dhe të bëjmë gati me salatën. Ju do kujdesni për këtë pjesën, po, ndërko vazhdoj. Me salatën, mund të marrë shtasin. Vazhdoj me salatën. Po. Ok, që të kisha vetëm një kërkesë që në mëgjes dhe shëftenari, është që të kishim sa më shumë jeshilliqe, po në thamë më përqe më shumë salata mix gjethër, sepse për te se ka shumë vitamina, por është mjësë dele dhe bukur, sepse luajnë dhe pak një gjyra ta. Po pati dhe unë të shia, asaj do të shtoj dhe pak spinaq, veç pak bishtat, dhe shtoj dhe pak spinaq. Të nësi të jemi bashkë sot. Po, pa tjetër, ke portokallën para se të ke këto gjëra të tjera. Okej, ndërkohë të marrë pak. Mhm. Do ta marinosh. Ndërkohë, unë po filloj me përgatitjen e makaronës. Okej. Ja, pra marrim makaronat, të gjithë në zonja 23 dhe shtojmë në tigan. Heqim të gjëra. Fikim zjarët. Dhe gjithë e makaronat për të marrë shijen e salmonit të qepës, do shtojmë edhe pak spinaq, më pas do t'jetë lajm, lajm dhe edhe salatës edhe makaronat. Ja ba. Më the i konsumon makaronat për qepin tonë. Po le të themi kështu që janë makaronat janë një pjesë e recetave që është më e shpejtë për të bërë, pa nuk të konsumon shumë kohë në përgatitje, dhe kështu që mundohemi të marrim maksimumin e fleksibilitetit të kohës, por edhe me një ushqyerje shumë të mirë dhe të shëndetshme. Vërtet janë të thjeshta, por të zgjidhësh dhe makaronat mirë, më thon drejtën. Edhe ti bësh gjithmonë me peshk, unë thes me makaronat me peshk, edhe me këto kiman, e përdor shumë kiman. Kush është receta juaj e preferuar? Me që sejnë dhe shef kuzhine, pa marrë ndorë situatën për desa të tjetë? Po, pa tjetë, kjo do të regoj shumë shumë. Në më thënë një kreativitet i emisionës, se vetëm unë duke të pytër. Dhe të dhe mija janë, do më thënë, unë jam edhe mishë ngrënës dhe peshë ngrënës. I kam të dyja. Po, në të vërtet, i më rritu me mishë. Se në kohën tonë, ku isha i vogël, gjyshja në merte shumë në merte sardele dhe nuk ësë i njëpshin peshit e tjera dhe konsumoshim sardele të skuqura. Dhe jemi rritu me mish, tashmë unë përqe shumë mishin në thënë drejtën, mishin e barë, ka meshu do edhe nga mishin e kushe përdojnë, po mishin e barë dhe përdojnë shumë, po edhe peshkun, po jam 60 mish, 20 peshk. Pasë një balans shumë të mirë përqindjesh. Po, dhe me thëmi, 10% manon më shumë të mishi. Dikur, të mishi i kush? Jo, të mishi pa tjetër, mishi bardh, të mishi aty në gjitha. Dikur, mishi bardh, mishi kush, mishi konsumoj shumë në gjicin, pasi shumë asimilu shumë nga trupi, në rrët, konsumoj mishin e lepë shumë, pullën, mishin e vichit përdo shumë kockat e mishit të viqit e bëjt gjelat e mishit, bëjt buljonin e sa. Po me to qaset e real, më do të pe. Dhe më dhe më fëmive të mje dhe vetë, familjes time, i japë shumë peshkun për shumë e konsumën të rejnë japë shpi. Marë peshkun e egrë, ose peshkun e malë. Me ndojtë se mërë të rishë që bërë tani të ditë familjarë në gjitha tavolina shqiptare, të sepse shokë që dhe të vishan të peshkun e më prapë masivisht, dhe shofë që realisht më kanë kemi është bërësi një lojë traditës, një regull tavolinë, pra. Po, si regull tavolinë. Regull tavolinë, e sa mësa. Për shumë ose, Koranin e kemi pas konsumuar shumë në shpi, Koranin, po në pa mundësi të marketingu të pogradesi, se më nëmë që ta sjedhi këtu, këto. Po, në Tiranë. Në Tiranë dhe... Nërkon përshtoj domate. Po, pa tjetër. Përshtoj salmoni. Edhe kemi zënësuar salmoni me Koranin. Po ajo që është bërë ndjeshëm një faktor shumë rëndësishëm sot, fatmirësisht është logjistimi i gjithë njerëzve, sepse po punojnë shumë fort në logjistimin e të qenit të shëndetshëm dhe të pasur një balans shumë mirë ushqimor dhe asaj shëndetësor, por edhe i aktiviteteve fizike. Sepse themi të vërtetën, shumë kohë përpara ka qenë themi lloj tabuje, pra e praktikuar nga një pjesë shumë e vogël njerëzish, ama ajo që shoh sot është që është bërë shumë e kërkuar.
Dhe është bërë tashmë një rutinë të gjithë neve, që të jemi pjesë dhe temi e kësaj rutinë, e kësaj balance, mes një ushqyerje të mirë, të shëndetshme kryesisht, edhe të qenit dhe pjesë për aktivitetet tona. Ndërkohë që ju po flisnit, në të drejtë më mirë edhe çiklaqe të dyave, me sallatës dhe makaronave. Dhe ta nisim të mëngjes të shëndetshëm. Sigurisht se ato që ne po flasim. Patjetër. Mos e bien kontradikt me ato që po flasim. Si mendon? Absolutisht shumë dakord. Nuk e di te makaronat, çfarë recete keni preferuar të makaronat për shumë çikos somone? Ajo që ne konsumojmë shumë shpesh, do të thosha janë linguini frutadeti me karkadesa kallamar. Ame, me linguini e ti? Pak verë të barë. Me linguini si gjithë që për... Êshtë të shikoj, vjen shumë e shpejt. Pastaj në vërë tomë është dhe kesh për përmësot pa oriketë, që janë shumë veçantë, janë shumë oriketë në kërë... Ku më që kanë ndëshirë për makaronat, asë gjitha vetë oriketë, të themi drejnë, nash. Ka janë shumë pjesë backstage që në pak sëri do të tajkojnë. Po i do të jemi transparentë, se ata që në ndjegi. Shiko të ashtë, po të regoj edhe një, do më thëmë, edhe për të reshkusi që ne në ndjekim. Kjo është saltimi i pastës, në mënyrë organike. Po të gjë zhumë, dhe kjo të regon që po bën një lidhje perfekte me ujnë e vetë. Dhe, në ka gjithmonë esensin më të mirë, ka gjithmonë nga ujë. Kur ti të gatuar që shpinë të ndërë, dhe më për të ndohë familje të ndërë, se dashurja këndonë nga stomagu. Një pakitë. Edhe, ti gatuar që në këtë mënyrë, si që unë po... Po ti të regoj, se patë një bërë zjedhe, më të hendë shumë, për hondë të shumë, e rëvo? Patë. Nga tjeve me qikuj, që ndëmë lidhjen perfekte. Atër, do të servirë, do t'i shtosh dhe qikerëzë? Ati. Ja, pra, atëre, do t'i shpegojnë një të rishikusve, qëfa kemi ndihur dhe në të momente, qëfa kemi bërë, pasi nuk kanë ato të rishikus që sa po kanë hapur televizion në MCN, TV, dhe janë të uzion me MCN. Jam duke u zgjuar me pranim tonë. Me pranim tonë të dy. Po shumë njerëz di tani stani. Po. Kurse për ne është një angazhim i veçantë pasi ju keni vënë biznesin tuaj dhe falenderoj shumë edhe takimet e tua. Ai si është imja. Ndajmë kohën së bashku. Po. Atë të shpërgjë dhe një të rishkullë që a kemë për shumë, po kalojnë tu që të shikojnë njërë të? Të shikojmë si bëmë shkuputin e gjefeve. Po të ashtë janë ca detaje, dhe më dhënë që ju kapni për shumë në profesionin tuaj. A tjetër. Po që ne kemi profesionin tonë. Absolut. Qfar ne bëmë bashkë me Shef Kenarin sot? Pra bëmë oriketë me pak salmon, gjithashtu i shtuam me pak spinaq, pak të dhe pomodorini. Por pa tjetër që bëmë të gjithë lidhjen e makaronave, që bëmë me ujnë e makaronave. Dhe nërkoj që Shef Kenari i përzjen, unë po merrem këtu me salatën, pasi që thashë në fillim jemi shumë të pjesa e jeshilliqeve, duke qenë se janë shumë shëndetshme. Por gjithsesi, deri në fund fare luajtëm dhe me ngjyrat. Pra përdorim pak salmonin, pak portokallin, pak parmigianon, pak erza dhe i shtojmë dhe pak hard pomodorini. Kështu që besoj përveç vetë shumë e shijshme dhe shumë shumë e bukur për të parë. Por që për ta patur anë tamam, kur ta servim do ta servim pak dhe më bukur. Kuptohet se do të ndihmojmë më shumë Shef Kenari. Ne që përbëjmë i gati, nëzirë në pjaka tona, në makaronave tona, po e vjetë punë. Po, janë gati. Thjesht për t'i sërtuar. Do të bëjmë një kompliment edhe në emër të rishkuze. Veshja jo të ku që e zi sot dhe në të, është perfekt, pasi sa po kemi kaluar dhe javën e kaluar që kishim festat. Po jemi akoma post festa dhe tona kompare po, dhe pa tjetër. Po gëzëm ato. Atëre, makaronët janë gati, okay, pjatët i kemi gati, pas ju e kemi për e të parë. Okay. Atëre, janë dy pjata, ku ke dëshirë të nxjerrësh makaronët dhe salata? Të mendoj që kjo është shumë e bukur për makarona. Kjo? Kjo, për salatën, ndjes. Kjo është makaronët e përshtashtë. Okej, atëre. Atëre, makar- dë... Makaronët, më falë, salatën. Po. Të shtetë në pak dhe e liri. Dhe salatën të anëzirëmi këtu. Okay. Jam e që ku që gjenim një?
Mbas ne. Mbas te. Ishte gjë. Atër. Në fakt, Shef Krenari ka dhe shkollën, apo? Po. Ok. Ndërkohë, kemi nxjerrë të sallatë të mrekullueshme. Ta vëmë te këndi. Po, shetë makaronave. Po, të ta nxorom, të shi është e drita jote, po t'ja dhe lukën tjetër. Urdoni. A parë se ti ta dhe, unë du t'ja një saktim shuja. Të kam bërë lidhjen perfekte, dhe koha për ju. Të shofim, bravo. Koha për ne, por, kur të t'i shion të këtë në fund të vetëm? Bora, kush ishte në backstage? Në backstage, dhe më thërën në pjesët tjetës të studios, është Bora, Rej, edhe Cubi, një treshe e mrekullueshme, që sa po ato mbarojnë të ftuarit, një në kua edhe. Po, një aftushme. Shumë, po, flasim për një masë normale. Masë normale. Një nxjerim gjera tu. Okej, perfekt, përse. Unë të falenderoj shumë për kohën tënde që ti le sot punët e tua, angazhimet të tua. Je një mami shumë e bukur dhe në emër të tjerë shikuesve ta bëra këtë kompliment. Faleminderit. Faleminderit dhe për zonjën e zotërisë që na ndoqët bashkë me mikeshën time dhe mirë të takofshim nëse me një tjetër recetë. Mirupafshim. Mirupafshim, faleminderit.